Mirëmbrëma teleshikues të nderuar të Radio Televizionit Alpo. Po e fillojmë emisionin e radhës Oda e Miqve. Si edhe herave të kaluara, edhe kësaj radhe kemi mysafir të veçantë në studio. Të ftuar kemi Angel Chato, 40 vite ndihmon në shërimin e njerëzimit, udhërrëfyes shpirtëror me bioenergji, fizioterapi, mjekime të tjera dhe mjekime të tjera. Si dhe zonjën Evis Zajmi, Roman Sholli, terapist e artit, bioenergji terapi, trajnimin në shkollën shpirtërore Krajon në Gjermani, Larg Pamce dhe konsulente në portalet gjermane si konsulente jetës Bon, Reinsing. Mirë se në erdhët në studio. Mirë se u jemi, ju faleminderit për ftesën. Faleminderit për ftesën. Pyetja e parë, do hyjmë njëherë në temë. Çfarë fshihet pas trupit fizik të njeriu, si mund të shpjegohet në termin energjisë qenia jonë dhe si funksionojnë në të vërtetë? Ne nuk kemi vetëm trupin fizik, këtë që në pamje të parë duket tek ne, ne kemi dhe tre trupa të tjera energjie. Duke filluar nga trupi eter, që quhet ndryshe dhe trupi vitalitetit ton, trupi astral, që lidhet me emocionet tona dhe ka qendrë në stomak, edhe trupi mental, që lidhet me mendimet tona dhe ka qendrë në kokën tonë. Si funksionojnë? Është një, ose më sakt mund të themi, funksionimi i këtyre trupave lidhet me energjinë që kanë personat në vetvete, duke filluar nga frekuencat shpirtërore. Nga vinë ato energji, nga vinë ato shpirtra. Çfarë karmash mbartin me vete? Çfarë problemesh energjetike kanë në këtë jetë apo në jetët e tyre të kaluara? Dhe sigurisht këto sjellin probleme të ndryshme shëndetësore dhe në organizmin tonë. Do të thonë, do ta trajtojmë temën vedia e epokës së re. Jo, do të thosha diçka të karmat për teleshikuesit. Çdo thotë fjala karm ose termi karm. Karmat janë bllokime ose nyjet e energjive nëpër çakrat, nëpër qendrat e energjisë. Trupi jon ka 9 çakra, 7 kryesore dhe 2 ndihmëse. Të gjitha energjitë që vinë nga jetë e kaluara, edhe nga kjo jetë, si shta Evisi, kryojnë karma. Edhe gjatë krimit e karma ne kemi blokimet e energjisë. Kemi blokimet e energjisë. Duke u blokuar këto karma duke blokuar çakrat tona, ato sjellin probleme serioze në shëndetin tonë. Një shembull konkret, për shembull, është në rastin në qoftë të gjithë kemi provuar në jetë që ka momente që ne nuk ndihemi mirë. Dhe kemi ndjesinë që na dhom stomaku për gjëra të ndryshme emocionale. Dhe çfarë bëjnë njerëzit? Shkojnë marrin ilaçe. Mirë, po kjo është një metodë shumë e gabuar sepse nuk kemi dhimbje të stomakut, por kemi dhimbje në trupin astral. Është dhimbje emocionale, është dhimbje shpirtërore dhe nuk është dhimbje në organin ton, pra në stomak. Sepse do të shtoj diçka këtu, para se njeriu të sëmurën trupin fizik, sëmundja fillimisht fillon në shpirt ose në trupa shpirtëror. I pari që fillon sëmundja është trupi mental. Në atë trupi mental, ajo vazhdon më tej edhe prek trupin astral. Mbas trupit astral vazhdon dhe prek trupin eterik ose vital. Pastaj vjen më tutje nëse njeriu nuk merr masa, ky person që ka këto energji të bllokuara, që ka këto shpirt të sëmurë, e fjalë këtë stres apo angth, nëse ai nuk e trajton me metoda psikologjike ose me këto terapi që bëjmë neve, atëherë ai do kaloj pastaj në sëmundjen e trupit fizik. Ku kalon sëmundjen e trupit fizik, duhet më shumë kohë për të shëruar sigurisht. Edhe pasurat janë më të rënda. Kur kapet shumë vonë, atëherë edhe
edhe shërimi është në pikpyetjet e njerëzit. Ku ne i kapim, kur njeriu kërkon ndihmë, kur sëmundja është akoma në këto tre trupa shpirtëror, shërimi këtyre njerëzve, kur ata dëshirojnë, është shumë i kollajshëm. Po të bende njerëzimi sot këte, unë besoj se nuk do kishte njerëz të sëmundur tokë, në trupa fizikë. Mund të na shpjegoni si funksiononi të dy me punën e juaj, ju me energji, visa me vizion. Si funksionon po, ne jemi dy persona, po. Dy persona që bashkëpunojmë me njëri tjetrin. Unë kam nga përvoja ime shumë vjeçare, rreth 40 vjeçare, krahas profesionit tim bazë, agronom. Mua më ka të rejtë gjithmonë këtë profesion. Edhe gjithë jetën, unë, kjo ka qenë një profesion jemi dytë. Për të ndihmuar njerëzimin shumë njerëz nga probleme që mjekësia i çonë dhe infravendi, ose i thoshte që kjo së mundi eshte pashushme për neve. Mua më ka përkjit gjithmonë sfida, edhe jam marrë me këtë punë edhe besoj se kam berë gogja punë në gjithë jetën time. Pavarësi se josh në punë i punë të madhe, por në rraset dhe çanta kam patur shumë rezultate në këtë drejtim. Ndërsa unë, nga ana tjetër, kam lindur me këta aftësi dhe mendoja që ato që unë e shikoja e shikonin të gjithë njerëzit. Kisha aftësi paranormale, gjërat të cilat i dallova me kalimin e viteve dhe i kam trajtuar në Gjermani, duke bërë kurse të ndryshme si Reiki, shërimin kuant, apo bioenergji terapi, ku aty jam edhe trajnere në një shkollë gjermane dhe trajnoj njerëz për të ardhur. Në këtë rrugë ku jemi ne, është një proces shumë i gjatë. Aty dallova që kisha shqisën apo syrin e tretë që e femine të hapur dhe shikoja vizione. Gjithashtu nga ana tjetër, më kanë ndihmuar edhe studimi i artit, që është edhe studimi i bazë, dhe në përmjet analizës fotografis, unë arritë të bëjë dhe lidhje në vizioneve. Nërsa rruga ime ka qenë kryesisht me bimë mjekësore, edhe me recetat tjera, edhe duke grumulluar vazhdimisht të libra dhe materiale, jo vetëm nga Gjuha Shqipe, po edhe nga shumë gjutë tjera. Sidomos, Gjuha e Sakoe, ku unë kam qenë i ri, që ka filluar, këtë shimi ka filluar që vitin 1976. Në bazë të literaturës mjekësisë alternative ruse edhe italiane. Këto dy gjumë më kanë ndihmuar shumë për të ecur. Krahas kësaj pastaj fillova dola edhe jashtë këtyre bimëve. Fillova këto vitet e fundit duke kaluar një situatë tepër të vështirë vetë, edhe duke me sukses e kam kruar me programun shqimor, me dietë, me një dietë shumë të fortë, edhe me bimë mjekësore, me sukses të jashtëzakonshëm, kaloj kjo sëmundje. Atëre, masi kalova këtë lloj sëmundje, ndjeva që unë kisha aftësi në energji për të ndihmuar edhe njerëz të tjerë. Fillimisht tek njerëzit e mi, familjar, provova energjinë time, me sukses të plot largoja shumë lloj dhimbjesh, si dhimbje koke, dhimbje stomaku, dhimbje keme, dhimbje kockash. Dal më vonë se e pash edhe Zoti na takoi bashkë edhe e pam që unë kam fuqin shëruese, e visi ka shikimin e bolës padukshme, ka vizionet. Edhe logon që kemi ndërtuane, janë shumë e goditur, sepse ja kemi në emrin envisir. Energji dhe vizion. Por, energjia dhe vizioni sot, në shumë shkrime edhe në këtë epok që ne po hyjmë, po i jepet një përparësim shumë të madhe në botë, që edhe po thuhet me forcë të madhe që do jetë e ardhmja e njerëzimit. Në shëndet, në biznes, në marrëdhënie, njerëzit e tjerë, etj, etj. Sepse çdo gjë në univers është energji dhe vetëm energji. Si të jetë kjo energji në univers, edhe në tokë që është pjesë e universit, edhe te personi, ashtu janë të gjitha fenomenet e tjera. Duke përfshir shëndetin brenda, marrëdhëniet, fatin, biznesin, punën, etj, etj, etj. Revis, mund na thoni apo shpjegoni fillimin e bashkëpunimit me Angelin, si ka qenë? Fillimi ka qenë shumë interesant. Unë kam një shoqen time të ngusht në Itali dhe ato momente unë kisha fazat e mia të vështira në jetën time. Isha shumë e smur nga teroidet.
Kjo shoqja ime më thot, Evis, thot, ti merresh thot me këto gjëra, mirë po dhe në familjen e tim shoqit, në Berat është një person që merret me energji si ti. U ndjeva kurioze, thash në Shqipëri, një njëri i tillë, si ka hecur, tek ne nuk ka as literatur, nuk ka as shkolla për këto drejtime. Kam dëshirë thash ta njoh. Aty pastaj u njoha me Angelin nëpërmjet Facebookut, dhe Angeli ka qenë mik në shtëpinë time, pasi kishim një rast të rënd familjar. Gjatë kohës që ai ishte aty, unë ndjeja dëshirën që tisha si ai, faktikisht ato vite nuk isha në këtë pikë ku jam sot. Nuk e dija që larkpamësia ime do vinte deri në këto shkallë ku jam pikërisht tani. Aty filloi bashkëpunimi, duke filluar direkt me veten time, nëpërmjet procedurave, të meditimit, të seancave, të programit ushqimor, dhe brenda pak muajve, unë nëpërmjet Angelit arrita të shëroj veten time. Nga teroidet. Është interesante, këtu do bëjnë shtesën, sepse kjo më tha që kishte teroidet, edhe mirë po fillova që ta trajtoja krahas me atë njeriu në tyre, ai personi kishte tre probleme shpirtërore, kishte vite, me sa duket, sa vite kishte? Kishte vite, goxha. Kishte vite, ja, për mendimin tim, ja, zgjidhëm shumë mirë ato, ato ishin vetëm të fushë shpirtërore dhe unë nuk e kisha shumë problem, i zgjidha me lehtësi. Bile, herën e tretë, atë problemin e tretë, me erë një fuqi, një ekstazë shumë e madhe, nga dija e universit, edhe u zgjitha, u doq. Ai problem negativ që kishte ai person. Por do të them që unë shikoj shumë rrallë vizione. Kjo e ka fushën saj vizione. Unë shikoj vizione shumë rrallë ku është në një urgjencë. Edhe mua më hapet sujetet, por shumë rrallë. Edhe gjatë kohës që ndrojë me qemëshëm atë, po trajtoje me këtë, mua më del një vizion. Në mëngjes, në orën 8, isha akoma pa çuar, më del në vizion, më del Evisi. Edhe më vjen mesazhi. Evisi është i smur. Prandaj duhet ta ndihmosh të tashërosh, sepse do jetë krahu yt i djathtë. Do të pa njoftur fare. Jo, isha në shpinë kësaj. Isha në familje. Atëherë i thira mirë mendjes, pasi më mbrapa bizëllova me Evisin, edhe në darkë atë natë ke mbërë seancën e parë të Evisi. Një seancë që e ka ndjerë shumë mirë, po ka patur edhe kriza shumë të forta. Ka vazhduar 3 orë në seancë. Më vonë, Evisi mas rreth 3 muajsh, sigurisht seancët e tjera unë janë do të janë në distancë, sepse energjia nuk e njeh distancën. Po energjinë e universit nuk ka asko as distancë, nuk ekzistojnë. Seancët e tjera ja kam zhvilluar në distancë, derisa mbas 3 muajsh, kur mu shikon 3 muaj, vati bëri kontrole në Gjermani, kjo nuk kishte më probleme. Doli komplet e shëruar. Aq sa u habitën dhe mjekët gjerman dhe më pyesnin çfarë ke përdorur, sepse teroidi është një smundje që sot në botë nuk shërohet për mjekësinë. Kjo ka më shumë se 2 vite që shëruar, e nuk me asnjë lloj trajtimi. Jo vetëm aq, po Evisi tani ka arritur në fazën që nuk preket me asnjë lloj smundje. Unë po mbush 5 vjet që nuk më prek asnjë lloj smundje, qoftë edhe grip i zakonshëm. Ka të bëj këtu telepatia me këtë bioenergjin nga galaksia komunikimi. Telepatia është pjesë. Është pjesë e energjisë. Sepse shërimi që shërimet me fjalë ndihma që ju japim ne njerëzve se ne nuk pretendojmë që shërojmë njerëz, edhe mund të shërojmë njerëz. Po ndihma jonë kryesore është ndihmë. Puna jonë kryesore është ndihmë. Ne ndihmojmë njerëz. Sidomos njerëzit që besojnë në këtë rrugë, i kanë portat e shpirtit hapura, tek ata ngjit shumë mirë energjia. Sepse i kanë portat e shpirtit hapura, edhe ne hym direkt te çakrat e tyre dhe ju bën pastrimin. Fuqia që na ka dhënë neve është që të pastrojmë karmat e bardha. Se ku folëm për karmat, kemi 3 lloje karmash. Kemi karma të bardha, kemi karma të murme, edhe kemi karma të zeza. Aftësia jonë për të pastruar këto karma, që na është dhënë nga kjo fuqi nga universi, edhe ne këtë fuqi nga universi e marrim nëpërmjet energjisë së malit të morr. Ne punojmë me energjinë e malit të morr.
Mali Zotit, nuk e thon kot Mali Zotit, është një mal i jashtëzakonshëm në botë. Shumë i veçantë. Mund na shpjegoni më shumë? Edhe Malit të Tomorit njëherë. Po, e kishin fjalën parë tek energjia. Këtë mbarojmë te, apo hidhemi te Mali të Tomorit. Mbarojmë me energjinë. Atëherë, vizioni ose energjia plus vizionet, që vim, çfarë janë vizionet? Vizionet janë mesazhe me gojë, me zë, janë telepatia, janë ndjesia, po janë edhe figurat ose filma, filmime tamam reale. Channel link si shifet apo medium. Medium ose kanalizime. Çfarë janë? Kanalizime. To janë kanalizime. To janë kanalizime të energjisë tonë me energjinë e universit. Sa më lart tjetë njeriu i ngritur shpirtëror, aq më të pastra edhe aq më të sakta i merr të gjitha këto mesazhe. Me zë, me figurë, me telepati e tjera tjera. Të gjithë e kanë telepatinë. Të gjithë e kanë, po e kanë të fjetur. E kanë të fjetur. Të gjithë e kanë energjinë, po e kanë të fjetur. Ose kanë hapa mbrapa, duan të punojnë që të bëjnë lidhjen me qenë e tyre superiore. Po si mund zgjohet telepatia për shkakun? Telepatia zgjohet në atë pranë njeriu do të ngrihet nga ana e dijes në këtë fushë, do të lexojë çështë shpirtërorja, çështë shpirtërorja, si mund çështë shpirtërorja, është energji. Po thamë shpirtërore, kemi thënë energji. Po thamë energji, kemi thënë shpirt. Po the shpirt, ke thënë një lloj energji. E kupton? Tani njeriu do të interesohet të gërmohet se ka plot materiale sot në internet. Kush di gjuhën tuaj ka akoma më shumë, ka materiale pafund, sidomos në këto gjuhë të mëdha të botës. Ne në atë kohë kemi patur asnjë material. E kupton? Sidomos unë në Shqipëri. Kam vuajtur për të punë, po më kanë ndihmuar gjuhën tuaj. Kështu që njeriu do të gërmohet, të gërmohet, të gjejë dhe gjen materialin në mënyrë që jo vetëm që të ruaj atë energji që ka, po ta çojë edhe në nivele më të larta. Ka plot metoda që njeriu bën ngritjen shpirtërore. Po për mendimin tim janë të rrallë njerëzit në tokë, sidomos në trojën shqiptare, akoma nuk e kanë kulturën e duhur. Por unë di një gjë shumë mirë, e unë edhe visi, që o kanë mundësi shqiptarët ose rrallë shqiptarët të bëjnë ngritjen shpirtërore ose rrallë rrallë mot. Pse do ta themin që më vonë? Evis, terapistë e artit, bioenergji terapi. Mund na shpjegoni më shumë? Po, terapia e artit, arti nuk është vetëm art, piktur. Apo çdo gjë pamore që ne kemi parë sot. Arti në të vërtetë është edhe terapi, nëpërmjet ngjyrave. Me këto ngjyra, un punoj nëpërmjet vizioneve. Me këto ngjyra përpiqem që të ndikoj në energjinë e njerëzve. Kuptohet, do me thonë që duhet në sfond një uria e kësaj shkolle, që mua më ka ndihmuar. Pasi studiova 4 vjetë e gjysëm në Gjermani, në Akademinë e Arteve për grafik, design dhe pikturë. Ndërsa bioenergji terapia janë seancat me energji, pikërisht si që bëjmë me Angelin, dhe në përmjet energjisë ne ndikojmë tek qendra, tek çakrat, tek gjithashtu dhe tek trupat të cilat unë i përmenda në fillim. Është një diçka shumë interesante, sepse në përmjet të ngjyrave ne mund të ndryshojmë në prambjente tona gjendjen tonë shpirtërore. Është shumë e thjeshtë, në qofë se do shikojmë një lule të bukur në tavolinë, do ndihemi mirë në shtëpi. Ngjyrat pasaj janë personale, varet nga ngjyrat e aurës që ka personi, nga preferencat. Ju jeni edhe trajneri në shkollën shpirtërore. Në shkollën Krajon. Krajon, po. Çka mësohet atë pasi? Pasi të kalojmë këtu, do të në përmend diçka tek këto karma, tek energjitë negative që blokojnë këto një energji që blokojnë çakrat tona, qendrat e energjisë. Këto jo vetëm që na blokojnë neve, po na japin edhe spostime të trupave, këtyre tre trupave shpirtërorë, mentalit, astralit edhe eterikut ose vitalit. Bile ka rase, ne kemi gjetur që njerëzit nuk i kanë fare këto trupa, i kanë jashtë fare. Këta njerëz janë komplet out.
Ose janaj, ose janë janaj. Ata kemi pa jetë njerës që s'kan as mentalin edhe as astralin. Ose nuk kanë, me eterik nuk para kemi jetër, po me këto dy trupa. Mi po, këto janë dy trupa kërësore. Pa këto njeri unë nuk mund bëj një jetë normale. Bile është komplet, a, ota është në aje. Ka shumë arsye që një dhe në këto dy trupa? Kur ka rase, kanë spostim të astralit për para, ka rase që janë të ngritur lartë nga toka, se këto janë diçka, janë trupa që rrethojnë trupin fizik, janë në dimension, janë trupa energjie, prandaj njerëzit e zakonshëm nuk i shohin dot. Do të i shohin, këto trupa i shohin vetëm njerëzit që kanë sy në mendje sapo. Se janë trupa energjie, nuk mund t'i shohin çdo lloj njeriu. Do të zhvillohemi në rrugën shpirtërore, të ngjitemi, të bëjmë lidhje me qenën tonë, të hapim syrin e mendjes, atëherë njeriu është në gjendje të shohë vizionet. Të shohë këto trup, shohë ngjyrën e aurës. Se jo të njerëzit si ta e visin, nuk e kanë një lloj ngjyrë aurës. Për shembull, aura ime është artë. Evisi e ka ngjyrë jeshile, një ngjyrë bari. Ka njerëz me ngjyrë të kuqe etj. Njerëzit që kanë që janë polaritet edhe kanë shumë probleme me energjitë e tyre, janë shumë të ndotur. Kanë ngjyra të zbeta. Kanë ngjyra të zbeta, po jo vetëm të zbeta, po në njerëz kanë edhe ngjyra të murrme të errta. Ata që janë shumë fat ngarkuar kanë edhe ngjyra të zeza në pjesë veçanta të trupit ose gjithë energjinë e tyre. Ose ku janë problemet e energjisë, në aura tona mund të shikohen gropa. Dëmtimet e aurës. Dëmtimet e aurës. To janë dëmtimet të rënda të energjisë. Ku janë smundjet tona? E kupton? Përveç spostimeve, ne kemi edhe dëmtimet e aurës. Si është dëmtimi i aurës, tamam sikur të qellosh një kalam e top. Atje ku bie gjylja e topit, do të bëhet kalaja. Ashtu kemi edhe neve në aurën tonë, kemi dëmtime, kemi gropa, kemi dëmtime, kemi pjesë të mangëta, ose kemi pjesë të errëta, është që përshëmë ngjyra e artë, edhe atje kemi një ngjyrë tjetër. E kupton dhe këto janë probleme të rëndë, sidomos dëmtime të aurës. Trajnime në shkollën në shpirtërore krajon. Shkolla si krajon. Si trajnohen atë njerëzit, si mënyra e punës? Aty është një grua e cila është medium, si puna ime, dhe ka marrë udhëzimet prej universit në përmjet Angelit Krajon, që quhet, dhe ka krijuar këtë shkollë që thot është internacionale dhe e certifikuar në Gjermani. Në këtë shkollë afrohen 48 hapa të zgjimit spiritual. Në këtë shkollë unë kam mundësi që ta afroj këto 48 hapa për njerëzit që janë të interesuar, një procedurë që është komplet individuale, mundësia si një vit, mundësia si një vit e gjysë, varet se si njerëzit hecin ato apat ose seminare që do bëjnë, dhe i qojnë njerëzit drejt hapjes së energjisë, drejt zgjimit tyre spiritual, drejt të vetëdijes së re, të epokës së re. Aty ka dhe shumë seminare të ndryshme, ato afrohen në gjuhën anglisht ose në gjuhën gjermane, ndërsa për grupet shqiptare që janë të interesuar, unë sigurisht mund t'i afroj edhe në gjuhën shqipe, pasi kam licencën e kësaj shkolle. Do të shtoj diçka këtu, se është shumë interesante. Momentin në cilën ndodhet toka në universë e favorizon shumë të procesit të devisi. Ngritin shpirtërorë njerëzit. Pse? Sepse në qose para viteve 80, 1980, energjia e tokës, pozicioni sa që ishte në universë, i jepte një energji tokës më pak se 8000 Hz, sot toka ka kaluar më shumë se 13000 Hz. Pozicioni me fjalë është rritur rreth sa i bie 5000 më shumë se 5000, edhe kjo rritje e energjisë së tokës i favorizon sigurisht njerëzit, por edhe shumë qenie të tjera që të evolojnë. Sidomos njeriu që është qenie spirituale, shpirtërore, inteligjente, këta njerëz që kërkojnë që të vazhdojnë këtë rrugë që kemi vazhduar neve, do ta kenë shumë më kollaj. E di si mund të jap një krahasim unë? Në qoftë kur toka është 9-7000 Hz, 8000-7000 Hz, në qoftë një personi do t'i duheshin disa jetë për të bërë ngritje shpirtërore, tani në këtë moment mund t'i duhen vetëm pak vite që të bëj salton shpirtërore, ngjitje shpirtërore. Po sigurisht kjo ngjitje fillon sepse është energjia e tokës që favorizon, që ndihmon jashtëmasë të gjitha individët. Ashtu si që përna ndimon e me visin e në
në çdo disa muaj ne kemi ngjitje të reja të energjisë. Edhe rritet e fuqisë shëruese, edhe e pastërtitë të vizioneve. Po çdo thotë kjo? Shumë shpejt, bile ke filluar që tani, që koha e shërimin, që si një person më përpara, do kërkon dhe 30 seanca, tani e njëta së mundje, ne mund të shërojmë, ose mund të ndihmojmë që personet të shërohet, se nuk e shërojmë nëse procesi i shërimit është individual, dhe vullën e fundit të shërimit nuk e dhem neve, ne jemi ndihmuesa. Vullën e fundit të shërimit e dhe personi, sepse së mundja është provimi i personit. Me vetë besimin e ti. Me vetë besimin e ti. Dhe shërot. A i mund të shërot edhe vetë, po persona që nuk e kanë mundësin dhe afsin për të bë pastrimin e qendrave, edhe për të marrë dije në fushën e ushqyerjes edhe bimë mjekësore, shumë mirë mund të marrë nga neve. Ose edhe nga i mjeshtë të tjetër, nuk ka shëtan vetëm neve, mund të ketë edhe të tjerë plot. Ka edhe njështë të tjerë. Por e kanë domozoshme ndimën e një mjeshtri. Në këtë rast, mjeshtrat jemi ne, e visi dhe unë. Çfarë mund na thoni në lidhje me këndvështrimin njerëzor, ngjecjet e tyre në rrethin e problemeve? A ka ndonjë rrugë të ndryshme të këtij këndvështrimi për të dalë nga ky rreth vicioz i botës materialiste? Njeriu sot është bërë shumë materialist. Dhe vërteta është që ne jemi shumë larg vetes. Sigurisht që ka. Mund ta kapim me një fakt shumë të thjeshtë, mënyra se si ne mendojmë. Njerëzit janë vetë fajtor për mendimin tim, sepse gjithmonë flasim për gjërat, për problemet e tyre, edhe jo për gjërat që ato i dëshirojnë. Ç'a ndodh në këtë rast? Për shembull, niveli ku jemi ne tani është niveli i vetëdijes. Dihet që ne kemi nën vetëdijen. Dhe ç'a ndodh? Aty do të ruhen të gjitha gjërat negative që ne mendojmë. Dhe ky është rreth i vicioz. Edhe jo vetëm noi, po edhe që flasim. Edhe që flasim. Edhe që veprojmë. Dhe mbesim gjithmonë brenda këtij rrethi. Mirpo, duhet dihet diçka pikërisht te ky rreth, ha? Te ky rreth fillon energjia e fatit ton. Këndvështrimi mund të ndrohet në një pikpamje, në një strategji shumë të lehtë. Ne nuk kemi vetëm nën vetdijen. Ne kemi edhe fuqin ton hynore, kemi mbi vetëdijen. Ose qenja jonë superiore. Kena lidh direkt me dijen e universit. Ose subkoshienca, mund ta quajmë si të duam. Ose koshienca e zakonshme edhe subkoshienca. Në të vërtet ndodh kështu, në parim. Diçka që ne na mundon, në princip, mund t'ja japim hynores tonë brenda vetes. Dhe të shkojmë lirisht tek ajo që dëshirojmë. Se si do zgjidhet ky problem, nuk është çështja jonë, se vetdia është kaq e vogël për ta zgjidhur këtë tematik. Mirpo, hynorja jonë brenda vetes është shumë e hapur në kooperim me universin për ta drejtuar këtë çështje. Për shembull, ka shumë njerëz që kanë probleme financiare dhe thonë, "Ua, jam ku thret çameti, nuk po hecën, jam kshu, nuk..." Pse e thonë këtë fjalë nëse mund të thonë, "Problemin tim financiar ja jap hynores time brenda vetes dhe shkoj lirisht drejt çlirimit tim financiar." Se si do zgjidhet kjo, pra e thash, nuk është çështja jonë. Ama, pika jonë është që ne duhet ta themi këto dhe ta besojmë 100% që kjo ndodh tani. Jo do ndodhi, do mund të jetë pas 10 viteve. Do të fliten kone tashme. Do ndodh më një herë. Jo do të ndodh. Ndodh tani, jetojmë tani. E kupton, e programon. Dhe në këtë mënyrë ne dalim nga i këndvështrim ku jemi, nga nëndërgjegja, duke u përqendruar te këndvështrimi pozitiv. Energjia e universit nuk e njeh të djeshme, të sotshme dhe të mesme. Ajo është gjithmonë e tashme. Nuk njeh as distancë hapësirën. Është zero. Do të thotë se ka rrugë dalje. Po, patjetër që ka. Tani këtu do të bëhe një shtesë. Edhe Evisi ka shumë të drejtë që njerëzit flasin gjithmonë për hallat dhe problemet, edhe nuk flasin ashtu si duhet folur. Pse? Duke folur gjithmonë për gjëra negative, ose mendojnë gjëra negative, to ne ja japim qenjes tonë të brendshme dhe ajo i mirë dhe i zbatojmë.
edhe shakat, unë do të porosis njerëzit, mos bëj njerëzit shaka, se universi nuk e njef shakan. E kupton, ne bëjmë shaka, po ne gjithmonë kemi marë porosit, mos bëjmë shaka. Edhe unë disa e, se unë kam bëjmë shaka më përpara, mos bëjmë shaka sepse universi e mërë të mirëqen shakan edhe ta zbaton. Që do thot kjo? Kjo do thot te. Që vizioni, që ne merim në vizionet për të përmirësuar jetesën e njerëzve. Dhe duke futur shëndetin e tjera. Ashtu, energjia, dy, imaginata, po e rëndisë si masë radhës fuqisë, vjen e treta imaginata. E katra vjen nga fuqia mendimi, e pesta vjen fjala. Të gjitha këto kanë fuqi. Tani varet se çfarë ne mendojmë edhe çfarë fjale flasim, që ose ne mendojmë edhe flasim fjale negative, ne i japim në univers, i japim që nësë të brendshme, gjithmonë në gjëra negative. Edhe nesër pas nesër, ato qena jonë do t'i zbatoj, edhe ne nuk do kemi njësëri. Asë në shëndet, asë në financa, asë në shkuar e tjere tjera. Shumë njërës thonë, shumë e vështirë, jo nuk kam se si ta bëj. Po shikoni se sa lejtë luajnë fëmijët, ose mund t'a kapi me lojën e dominos. Dominoja ka dhe anën tjetër. Është një strategji që ne duhet ta zhvillojmë brenda vetes për çdo gjë negative që un kam blokada, nuk mundem ta bëj. Okej, e kam blokadën, no? Mirë po un kam hynoren time brenda vetes dhe ja jap hynores time brenda vetes dhe shkoj lirisht drejt çlirimit të shpirtit tim. Ose për shembull, kam probleme shëndetësore. Ja, po, kam, po, kam një hynore brenda vetes. Ja jap hynore. Do hynore kur ti nuk je në gjendje. Ku person nuk është në gjendje që ta përballojë sa të bëj ngritje shpirtërore. Tja dorëzoj kësaj hynore, në përmjet thenës si ta e visi, ku është puna për çështje financiare? Çështje financiare, ku është puna për shëndetin? Dorëzoj shëndetin, edhe shumë shpejt, a i do të kjetë shëndetin. Mesajji, unë dhe visi kemi një mjeshtë. Po, cili është e mjeshtë, ne e kemi sekret. E sekret, një nga sekret më të dhe që kemi. Mjeshtër kuptohet. Hynor. Në çdo moment ai nuk na le ne të gabojmë, edhe nëse na ndodh një rrezik në gjë, ai më një na njofton. Ose kur diçka nuk shkon, ai na thon kujdes, kthehuni. Ose një person, kur një person që vjen te ne kërkon ndihmë që ne nuk e kemi aftësim, për ta ndihmuar, thotë nuk është për juve. Edhe ne them personin nuk e kanë. Nuk e kupton? Shikues të nderuar, pas një bloku publicitar do kthehemi sërish dhe të vazhdojmë emisionin Oda e Mediave. Koncept i ri për furnizimin e biznesit tuaj si kudo në Europë. Yes Cash & Carry. Me një shumë llojshmëri klientele çdo ditë në rritje, si markete, lokale, bare, restorante, fast food, pizzeri, hotele, ne ofrojmë një mundësi të mirë për të zhvilluar biznesin tuaj. Yes Cash & Carry është mjaft me leverdi dhe shumë i shpejt për klientët tanë, të cilët po shtohen për ditë. Asnjë biznes nuk do të ketë më nevojë për magazin mallrash, sepse Yes Cash & Carry është magazina e biznesit tuaj, duke ju përmbushur të gjitha kërkesat tuaja. Ne ofrojmë për ju çmimin më të lirë në treg për të gjithë gamën e produkteve të biznesit tuaj, por dhe oferta fantastike, të cilat i përfitoni si klient besnik, duke u bërë antar në sistemin Yes Business. Vendodhja jone lehtëson më tepër frekuentimin tuaj. Na gjeni në aksin rrugor Gjirokastër Kakavi, në rreth rrotullimin e dytë, ose duke na ndjekur në faqen tonë në Facebook, Yes Cash & Carry, për të marrë sa më shpejt ofertat që ne prezantojmë shpesh. Yes Cash & Carry, tek ne, shpenzoni më pak dhe fitoni më shumë. Vetëm në Superstar Market, ofertat më të mira të stinës nga data 8 deri në 18 nëntor. Sheqer Fera 1 kg zbret në 69 lek. Qofte pule Hako 350 gram,
vetëm 85 lek, Cosme Chocolat për fëmi Monte 1 plus 1 falas, Veza Iba 10 cop vetëm 120 lek, Chocolat Milka 1 plus 1 falas 139 lek, Fasule Fshati e Kuqe 1 kg vetëm 315 lek, Vajlule Dielli Solei 1 liter vetëm 139 lek, Salam Popullor Korça vetëm 295 lek/kg, Djak Dele Libohova vetëm 639 lek/kg, Pule Freskët Korça shko në 280 lek/kg, Panxhari Kuq Vendi minus 15%. Super Star Market, çdo ditë edhe më lirë. Njoftim, shitet një godin trekatëshe në kodrën e shtufit Gjirokastër, si përfaqja 320 metrë katror, nga të cilat kati i parë dyqani, 80 metra dhe dy katet e tjera hyrje shtëpie, nga 120 metra katror se cila. Çmimi, mjaft i leverdishëm. Të interesuarit të telefonojnë në numrin 069-22-88-495. Apo shohin Rea Fresh. Rea, më e shishme se sa duket. Mendoni për shëndetin tuaj. Konsumoni lëngjet natyrale të Rea Fresh. Qiknos, saltë originale për çdo lloj gatimi. Përdorni saltën biologjike Qiknos dhe gatimi juaj është me shije të garantuar. Number One është një rast mjaft i favorshëm për çdo që ndodhet në qytetin e Gjirokastrës. Me kushte mjaft të mira, çmime të arsyeshme, vendodhje afër qendrës, free wireless, ashensor dhe shumë lehtësira të tjera, nëse zgjidhni Hotel Number One, keni bërë një zgjedhje të zgjuar. Flortek Electronic ofron pjesë dhe pajisje elektronike të çdo lloji, shërbim interneti të firmës Abiznet. Servis kompjuteri, bojra printer, lampa ekonomike LED me 2 vjet garanci, kasa fiskale AED, kancelari, kamera sigurie, sisteme kundër zjarrit e tjerë. Oferta e ditës nga Flortek Electronic, sistem monitorimi me 4 kamera high vision, memorie 1 terabit, DVR high definition 4 kanale, vetëm 250 euro, adresa Dyqani Flortek, sheshi qendrori lagjes 18 shtatori Gjirokastër. Na gjeni dhe në Facebook Flortek Electronic. Rea Junior, lëngu më i mirë për fëmijët, nuk përmban sheqer, është 100% lëng frutash pa koncentrat, me të gjitha vitaminat e duhura për shëndetin e fëmijëve. Rea Junior, zgjedhja më e mirë për fëmijët tuaj. Le të plotësojmë botën e kënaqësisë fëminore me Rea Junior. Mobileri e të fjerë si e në ambjente të uaj e modelet të më të reja të mobiljeve Euro 2017. Disenjuar dhe prodhuar ekskluzivisht në Itali. Dhoma gjumi, trepezari, salone, guzhina gatimi, por jo vetëm. Tek ne do të gjeni edhe dyshëshet të Dormeo Aloe Vera, si dhe tapetet cilësore prej mëndafshi e të tjerë. Surpriza e mobileri e të fjerë për këtë sezon do t'jen edhe çmimet më interesante të rajonit. Nëse vendosni të arredoni ambjente të uaja, kaloni nga mobileri e të fjerë,
ne jepni mundësin t'ju ofron cilësin. Adresa rruga nacionale për balë fabrikës Lëkur Këpuc, Gjirokaster. Telefon 069-86-98-250. Nga burimet kostilatat e pirit, ju ofrojmë një ujë tepër të veçantë. Vlerësuar me çmimin si një prej ujërave më të mirë për vitin 2015-2016, mbi 300 burimet e malit Tathanian të ujit Kostilata, që vijnë nga lartësitë 1450 metra, direkt në tavolinën tuaj, prodhuar në teknologjinë më bashkëkohore dhe një staf i përkushtuar me analiza të përditshme, uji Kostilata mban përgjegjësi për produktin e vet. Dita e zakonshme mund të jetë stresuese dhe në nxitim, por në familjen tonë nuk fillon kur pa një gotë nga lëngu ynë i preferuar La Vita. Lëngë qershie, pjeshke, dardhe apo me multivitamina, është më i miri dhe zgjedhja e natyrshme për ne. Mbrëmja na mbet përsëri bashkë dhe La Vita është sërish me ne, si pjesëtar i familjes. La Vita është pjesë e jetës sonë. Lëngu La Vita, lëngu jetës. Don, detergjent për çdo larje, pastrim dhe dezinfektim kudo, kuzhinë, dysheme, tualet, lavatriçe dhe larje me dorë. Produktet Don, cilësi dhe ekonomi në familjen tuaj. Me Don, mbahun pastër, jeto shëndetshëm. Jeto shëndetshëm. U rikthyem përsëri në emisionin Oda e Miqve. Evis, ju jeni dhe parashikuese. Po. Mund na shpjegoni më shumë rreth aftësive tuaja? Ashtu siç tregova, është një aftësi që ka lindur tek unë, ka lindur me mua, ka lindur me mua. Unë ndesha me këta aftësi në momentin kur vdesi matë, unë isha në Gjermani, në moshën 26 vjeçare, kthehem dhe ai nuk ishte aty. Atëherë nuk ishin fluturimet si që janë sot, erdha pak ditë më vonë. Dhe në momentin që unë kam hyrë në shtëpi, e ndjeva që shpirti i tij ishte aty, mund ta shikoja. Të flisja me të, mirë po isha e pa përgatitur, nuk isha në këtë fazë që jam sot. Dhe sigurisht që të ka paniku, kur e din që personi ka ndruar jetë. U largova, nuk i thash njeriut, sepse në qovë sa atër në Shqipëri, do i thoja dikuj që e kam këta aftësi, do më mernin për të çmendur. Për fatin tim, u rita vazhdova jetën time në Gjermani, në përmjet kurseve të ndryshme, arrita të trajnoj larg pamësim time, fjallën e një sharmaneje nuk do të haroj kur. E pa ta marrë një herë si u ktheva. Pse ke frikë, më tha, nga baba jut? Nga shpirti ti. Nga shpirti ti. Mos u trem, tha, sa i nuk të vjen më. I thash, do t'a provoj. Ndolli pasaj një takim me timat. Nuk e haroj, si sot më kujtohet ajo dit. Ka qenë ora 4:30 e mëngjesit dhe i mëshoj shkoj në punë. Nuk kaluan 5 minuta ndjej hapat e ti të vintet në dhomën ku unë flia. Mblodha veten, pranova aftësin time, dhe pash, doli për para meje, ishte komplet energji e bardhë. Dhe i them, babë, të lutë, më ndimo, mos kem frik nga ti. A i vjen dhe më jep dorën. Mirë por në dorën e ti, e ke parasysh kur vritemi dhe kemi një plagë dhe ka dal një lëkurë e re. Mirë po,
Gjoja më e vështirë, çfarë ndallova në gjithë këtë proces, ishte se si të kaloje të bëheshe neutrale ndaj çdo gjëje që ti shikoje. Sepse me atë aftësi, ti mund të kuptoje tjetrin kur të gënjen, tjetrin kur të thot një fjalë sa përsye faqe, apo shikon atë të vërtetën pas kusilave. Mirë po, prova më e vështirë për të kaluar në neutralitet dhe mos mbesësh aty, ishte sfida ime më e madhe. Tu do të shtoj unë diçka, se fillimisht jo ka qenë edhe skeptike te vizionet e saj. Edhe i besonte, edhe nuk i besonte. Bile në disa raste... Në dyshime. Po, në dyshime. Janë të vërteta, apo s'janë të vërteta. Edhe, disa herë, mjeshtrin e ka këshilluar, besom shumë te vizionet e tua, sepse janë të vërteta. Tani për t'i dhënë edhe unë kurajo, më vonë e kam ballafaqur edhe me personat tjerë që shikojnë vizionet. Rezultati ka qenë fantastik. Në qoftë se ne vëmë ballë për ballë dy persona që kanë larg pamësin, me fjalë shikojnë vizionet, mesazhe që i vijnë universi, telepatia e tjera, në të gjitha vizionet, bile dhe emat e personazhe dhe kur shikoshin vizion, këto e thoshin në të njëjtën sekond të dyja. Vetëm varet ka mënyra e përjetimit, si e përjeton njëra. Vetëm se kjo ka diçka e visi që është e lartëson shumë, tani ka filluar edhe rri lag nuk e përjeton keq. Një vizion që është një ngjarje e rëndë. E vëzhgoj. E vëzhgoj nga jashtë edhe mundohet, edhe ka një edhe tjetër shumë në mirë, sepse në të njëjtën kohë kjo punon shumë mirë me dy botët. Edhe me botën padukshme, edhe me botën e dukshme. Është se kam vënë, kem pasur raste të tjera, është e vështirë kjo aftësi, kjo e ka perfeksionuar këtë. E kupton? Bile tani fuqia e kësaj është rritur akoma më shumë, edhe ka plot mesazhe lajmërime që duan dhe në çast, kësaj vjen edhe me syop. Do të thotë se ka mund ta ketë edhe shisjen e 7 të zhvilluar përpas syrit. Të 6-ta. Syri mendjes. Sigurisht, syri mendjes ka lidhje edhe me 7-ën. Nuk jeni fort gabim, keni një fart të drejtë, por është 6-ta syri i tretë. Tamam, po ato kanë lidhje të dyja. Kjo i jep mundësinë që njeriu të jetë larg pamës, të shikoj vizione të cilin unë e thash, unë nuk e kam akoma të hapur. Shumë rrallë në një herë më hapet në ku ka në një rast të jashtëzakonshëm, që duhet të lajmërojmë se s'bën. Nuk është pa tjetër vizioni, si që shikoj unë. Syri treti hapur ka shumë kuptime. Ka njerëz që kanë telepati për diçka para se të ndodhi. Më fal, unë tjetë si thonë në gjuhën e popullit syri pishës. Ose syrin pishë, për nga një përshamë, ose shef, gjithë të që se shef. E ka syrin pishë, të të popullit. Po. Po, ndoshta edhe kjo mund tjetë. Ndoshta edhe mund tjetë. Po, mund tjetë edhe kjo. Se zakonisht në këto praktikat e vjetra, për të hapur syrin e mendjes, zakonisht aplikohet një pishë ndezë ose një qiri ndezë. Ai përshpejton hapjen e syrit mendjes. Po, vazhdo se të ndërprejva, më falë. Syri i tretë ka të bëjmë me mënyrën se si ne jetojmë. Njerëzit që disa shenja, për shumbull, të hapjes të syrit të tretë janë kur njeriu kthehet brënda vetë vetës dhe dëshiron të jetë më tepër me vetën e ti, se sa me jetën e zhurmshme. Më tepër mund të lexojnë ndonjë gjë shpirtërore se sa të shikojnë një serial në televizor. Ha? Varet tek mënyra e ushqimit, varet tek mënyra e të menduarit, tek ndvështrimi që shpjeguam. Dhe këto janë shenjat e hapjes së syrit të tretë. Mirë po janë ato shenjat e para. Shenjat e para që tregojnë që një njeri do të marrë këtë rrugë është edhe ai njeri do të dashurojë vetën e vet. Qose njeri nuk i jep rëndësi vetes së vet, edhe mundohet që të imitojnë të tjerët, ai njeri nuk jeton jetën e vet, po ai jeton jetën e të tjerëve. Kjo është një nga defektet më të mëdha. Edhe të njëjtë funksion sot kanë edhe të gjithë filmat serial. Të gjithë filmat serial që japin televizion janë shumë ndeshë për njerëzimin.
sepse përveç se shpërndajnë mesazhe apo filma, dhune, skena të papranueshme, edhe kultivojnë një ndërgjegje jo të pastër tek ky njeri sot, por përveç këtyre largojnë akoma më shumë njerëzit nga vetja tyre, se çfarë bëjnë, fillojnë njerëzit dhe imitojnë të tjerë, imitojnë një aktor ose një aktor ose një tjetër tjetër. Njeriu kur nuk do të kopjas. Njeriu do të bëjë jetën e vet. Ka shumë rëndësi kjo. Njeriu do të jetë vetja e vet, të bëjë jetën e vet. Edhe kjo nuk do të merret me thashë theme, nuk do të merret filani kështu ose se kështu ne çfarë bëjmë? Harrojmë jetën tonë edhe me jetën e tjerëve. Paragjykojmë të tjerët. Paragjykojmë të tjerët. Askush nuk ka të drejtë të paragjykojë askë. Të paragjykojë dhe aq më keq pasaj të gjykojmë. Gjykimi jo. Edhe në tokë, nuk ka të drejtë askush që të gjykojë të tjerët. Edhe gjykatat në tokë nuk janë gjykata drejtësie, ato janë gjykata dënimi. Për fajet që bëjnë njerëzimit, edhe për krimet që bëjnë. Gjykatën e kanë drejt vetëm njerëzit e karnal. Ata ka caktuar Zoti. Zoti e thot gjithmonë evisë njerëzit. Nuk dënon Zoti. Ne kemi dënuar veten. Nëpërmjet jetës që kemi zhvilluar, në jetën e kaluar, edhe në këtë jetë tani, ne kemi bërë bllokime. Ne ose na kanë shkaktuar të tjerë neve. Kur të tjerë na shkaktojnë neve, karma të rënda, ne kemi karmë të bardhë, ne jemi viktima. Ai që shkaktuan karmë të rënda, ai ka kruar karmë të zezë. Pse smuremi ne? Si fillon sëmundja tek njeriu? A, kjo është një pyetje. Pyetje madhe. Edhe pak e vështirë, jo e vështirë, po duhet ta shikojmë nga shumë kënd vështrime. Tani, pse smuremi? Smuremi sepse neve na ka rënë energjia. Njeriu smuret, pra njeriu të janë blokuar çakrat, që janë atë energjia. Duke u bllokuar energjia, duke mos rrjedhur, ne kemi, e thashë edhe më parë, 7 plus 2, 9 çakra. Duke filluar nga omega, energjia kemi edhe deri te alfa në majtë kokës, 10-15 cm në kokë. Duke u bllokuar këto qendra, çfarë bëjmë ne? Bie energjia. Duke rënë energjia, fillon ndryshojnë dhe frekuencat. Një njeri normal, me shëndet normal, du të ketë një energji si mas shkallës bovis nga 6500 dhe 7200 shkallë bovis. Ata që kanë nën 6500, ata janë automatikisht të smurë. Sepse në energji në tyre të përgjishme, apo në organet të veçanta të tyre, ka rënë energjia, e cila shoqërohet në rënjet e frekuencave. E që janë këto frekuenca? To janë frekuencat e sëmundjes. To në japin sëmundjet e vetë. Sepse organi përkatës nuk po e furnizohet, për shembull, mëlçia e zezë apo stomaku, nuk po furnizohet me energjinë e duhur. Është më si punë një llambe, kur ne nuk i japim tensionin e duhur, ajo nuk i japim 220, po i japim 100 volt. Ajo do bëj shumë pak dritë. E kupton? Edhe nuk do ta japi dritën e duhur, po kështu dhe njeriu. Fillojnë dhe ndryshojnë frekuencat. Tani cila kjo është një nga shkaqet, po tani jo, kjo është ajo kryesorja, që pse smuret njeriu, sepse ka rënë energjia. Njeriu është qenie gjallë. Po kështu janë dhe bimet. Për shembull, për të provuar një bim që ka energji, ose një frut që ka energji, marrim një mollë, apo marrim një kokë limoni. Po ta lidhim poli pozitiv me poli negativ, një kokë limoni, apo një kokë mollë, apo një kokë patate e pazjer, e gjallë, ato ndezën në mbushkë. Po t'i vem një voltë atje në ndizët në mbushkë. Ka provuar edhe në zënë të shkollave. Pse? Janë me energji, kështu është edhe njëri në shqenë e gjallë. Në momenti që njëri i bjen të frekuenca, e shkon dhe së mundjeve, kur maron bjen nën 4.000 shkallë bovës, njëri e shumë marrë vdekes. Më falë, në rrimit jetës. Se vdekes ka vdekes, ka vdekes për trupi fizik. Për shpirtin nuk ka. Shpirti për vdekja, për shpirtin, vdekja trupi fizik, për shpirtin është rilindje e një jetë tjetër. Do të thonë vdekja nuk ekziston. Vdekja nuk ekziston për shpirtin. Shpirti është energji, është i përjetshëm. Tani tek pse kjo energji bie tek njeriu? Ja shumë shkaqe. E para janë jetët që kemi bërë në jetë e kaluara. Çfarë jetë kemi bërë? Kështu që shpirti këto i mbart në vete. Arshiva e njeriu
e shpirtin njeriu. Masi maron dhe supervizik, largo shpirtin dhe merë me vete të gjithë energjin edhe të gjitha arshivat të gjithë jetët e kaluarën para. I merë me vete. Mes mundje me të mira edhe me të kia që ka berë. I ka të gjitha me vete. Aty edhe dhe gjuhë të folbëra. Ne kur kemi trajtuar njerës, ka patë persona që kanë folur dhe në 10 gjuhë të huaja. Sepse kemi hyrë të jetë të kaluara të ti, edhe a i ka folur, si mas vendi ku ka qenë, ka folur dhe gjuhë. Ku ka bërë jetë në Gjermani, ka folur gjermanisht. Ku ka bërë jetë në Francë, folur frëngjisht. Ku ka bërë në Angli, folur anglisht. Bile në jetë saktuar, folur dhe kinesë. Gjuhën kineze, me thekst përsosë kinesë. Ma dje mërët edhe mimikën e personit që ka patu në atje. Shdo të tjo, nga i gjeti kjo personë, se kur e zgjuam në kjo erdi në vete, i thamë, zonjë, sa ju di, unë vetë në Shqip di, po këto kush i foli, a i foli ti. E dhe, është fakt kjo. Kjo, kjo fakt të regohen që njështë të resimi mendjes, sepse shpirti është mbartë gjitha shqivën, shdo gjithë mirë edhe negative. Mi për nga këto jetë e kaluar, kur ne kemi bërë jetë të shturë, ose nga kanë dhunuar të tjerët, ne kemi çakrat blokuara. Plus, një faktor shumë i rëndësishëm sot, në blokimin e mëtejshëm e energjisë dhe rrenjët e frekvencëve, është e ashtëkjota jetë përnimorë. Gjitha shtetet të ashtëkjota të civilizuara, që bënë gjojë një jetë moderne, janë bërë në sklevër. Jam bërë në robot, pun, shpi, shpi, pun, o po banka këtu, fëmija në qerdhe, jo për në kopë, jo për shkolla, jo në dhe, po këte, ku vjen puna, nuk bëjnë do t'jitë në tyre, nuk kanë liri në tyre. Edhe qa bëjnë, sa vinë, edhe blokohen, blokohen. Tjetër blokim nga vjen, nga ushqimet e papështaqme. Njeri ju ka ikur shumë largë në tyres vetë. Kjo është një qështë tjetër, kur të vemi të ushqimi, po du t'a përmendë edhe këtu. Kje ka ikur shumë largë kjo njeri të ushqimi edhe në vend kja haj, të hajtë konsumoj ushqime me energji, po konsumoj ushqime të dekura. Ile shumë të dekura. Të gjitha ushqimet që dalë të gashme, se gjysë të gashme, ose të supermarketeve, pra mua 95% do të hegjë kryqë. Janë ushqime pa energji. A që me keqë, janë epokë në sotme, janë futur përveç këtyre problemeve, që dhe kimikatët bende atjera, apo hormonet, Po me këtë gjeshë sepse kanë filluar tani, e bështes tani, jam berë edhe bimet o me gje, të modifikuara genetikisht. Ato kanë gene shtes. Qa kanë berë? Kanë marë domate, një ka venë gene peshku. Që të doroj domatja, se është profesionim të amam kjo, temperaturat ullëta, mos të prishtet nga ngrisët e tjera, tjera, i kanë futë gene peshku. Ka marë gene dhe peshku dhe ja ka futë domates. Mi po, organizmi njën, kër i hamë në këto domate, nuk i njefë. Sepse ka gene shtes, edhe kër i hamë në, ato në bëjnë shumë dem. Sistemi jonë imunitar nuk ka antigene për këto. Kiti nëzirë jashtë, ato në hynë gjak ne edhe në bengjemen, në qënë ditë kancer. E tjera, tjera, së më tjera. Andaj sot, për mendimin tim, bimet o me gje, të modifikuara genetikisht, janë problem shumë i madhë. Sidomos Shqipëria, këto vitet e demokracisë, gjojën thonjësë, demokraci, ka qenë një hanë paporta. Nuk dhjetë, nuk merë me vërstë, se sa bimë o me gjek janë futë në Shqipëri. Bile, unë kam dhe dhena, bimë o me gjek janë futë në kënë kënë e socializmi. Kënë vitës 17. Edhe i di shumë i të. Dhe në këtë rast, unë do të shtoja dhe ditë shka, së mundja kur fillon në trupin mental, shkallot se si hecën, pastaj në trupin astral, ka raste janë të mbartura nga jetët e më hershme, fillon që regullimi, disë harmonia, mi disë këtyre trupave, pas taj kalon në trupin eter, apo trupin vital që ne i themi, dhe shkalla e fundit është në trupin fizik në organet tona. Kur të vi në trupin fizik kjo smundje, kjo blokim energjie, atër ne jemi në shkallën e fundit. Po, si vjetirit e ndrimi jetës e njëri jo, shkashet pasurat, cilat? Ndrimi i jetës njëri... Ma si themi vdekja, në realitet do më ndron jetë. Tani, smundjet e njëri janë smundjet. Pse vinë smundjet? Sepse njëri ka iku largë në tyrës vetë. Njëri në një mesaj në një kanalizim të kove të fundit, në ka ardhë një mesaj shumë nënësishmë nga dhja e universit. Njëri vjen nga molla edhe du të shkojtë nga molla. Dhe do të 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 të
Kjo do thotë njeriu është një mollë nënës. Sepse molla jep energji para njeriu edhe i shton jetën edhe jetën aktive jashtëzakonisht në kufi ekstrem. Kjo po të themon se derisa vite mund të jetojë njeriu që konsumon vetëm mollë, më mirë nuk po e them fare sepse njerëzit nuk besojnë. E kupton? Edhe njeriu ka ikur shumë larg. Kaq larg ka ikur kësaj natyre e ç'a bën tani? Po ushqehet me ushqime shtazore tjera tjera të modifikuara me helme, me pesticide, me hormone tjera tjera. Edhe ç'a bën këto tani? Këto të gjitha këto ne na konsumojnë energji. Na bllokojnë akoma më tej qendrat e energjisë, edhe na çojnë drejt sëmundjeve. Sëmundja pasaj detyrimisht na çon në plakje parakoje, po edhe plakja parakoje pasaj na çon drejt degës së trupit fizik. Edhe një trup fizik i mbaruar në tokë, universi edhe toka nuk ka që do me. A i s'ka funksionë me. Që do një pleqëri të zgjatur, edhe jo jetë aktive, nuk duhet me në tokë me. Le t'iki. T'iki edhe vinë, jetën tjetër edhe vërmend, se si mund t'jetoj. Prandaj, për të dalë nga ky qertu, njerëzimi është momenti që të bëzë zgjimin. U të hapin sytë. Të të shkojnë atje ku e kanë originën. A e dini ju që para se tani lirë dhe pelazgët jetonin edhe 200-300 vite? Jetes shumë normale, aktive. E dhe sa vjeni 200-300 vite nuk ishin kime të bardhë, edhe nuk ishin rrudha, edhe ishin jashtë zakonisht aktiv. Këto ka të dhena historike, janë të shkruara, janë gjetur nga burimet e vjetra. Pile ne kemi të dhena që në mbas përmytës madhe, shtërgjyshi jonë, Noe, bile Noe është shtërgjysh shqiptare. Se ruhet sot për sot vetëm në kujtesën shqiptare, edhe në kujtesën poplit, që s'ka lezua libra. Ruhet e thonë që në kone Noes. Noe, shtërgjysh shqiptare, i cili është shtërgjysh jonë mbas përmytës madhe, ta shqyqyatës përmytës madhe, me shumë se 10.000 e ca vjetë për para, a i ka të dhena edhe janë të shkruara në shumë libra të shenjtë, edhe në burimet të tjera, ka rojtër 960 vite. Adami me Evën, dhe sa u shqyën në mollë, e ishën kopshën e denit, që hengën në mollë, jetuan 930 vite. Edhe ishën të rinja koma. Në momenti që u morë vendimi dhe i përzun nga kopshë e denit, sepse njëri u toksorë, po fillon dhe po merte aftësit dhe fuqit e jashtë toksorëve, të zotave të asaj kohë, që a ben klanet të saktuara, e atyre që e kryon njëri në tokë, i përzun nga kopshë e denit. A di sa rojtën, në basi nuk e këmë e mollë, për 20-30 vitë dikën në dy u plakën dhe dikën. Dhe i 930 vitë ishën të rinjë. Për 20-30 vjetë dikim, fizikisht. Edhe shumë raset e tjera, kena vineve, e njeriu në genet e ti ka mundësi që tjetoj edhe më shumë se njëmi vite. Po dhejnë njëmi vite ne kemi të dhenat. Kënë njeriu, së gjyshë të anë të parë, kanë jetuar. Humbja energji se këtë njerëzët që kanë energji. Si duhet të mbajnë të tarunë? Sigurisht që e para fillon me këndë vështrimin, ato që ne cekëm më përpara. Mirë po në jetën tonë, ne kemi situatat ndryshme. Kemi grindje, kemi ngecje, kemi ndarje. Dhe që ndollë, pikrisht në këto momente, ne na kap zemrimi, na kap inati, dhe kemi reagime nga më të ndryshme. Metoda më e mirë për të ruajtur energjinë, sidomos në këto raste, është të kthejmë sytë tek vetvetja. Ne nuk mund të bëjmë asnjë person fajtor për situatën ku jemi ne. Dhe nuk mund të ndryshojmë asnjë në jetën tonë përveç vetes. Një metodë shumë e thjeshtë që mund ta praktikojnë të gjithë është në momentet që ne kemi këtë situatë dhe nuk ndihemi mirë, lidhemi me veten tonë. Mund të kapim një person që jemi zënë, apo jemi ndarë, apo një situatë familjare, apo një situatë pune. Me dorën e majtë,
shkojmë tek zemra jonë dhe lidhemi me atë person apo temë. Në këtë kohë, fillojmë të marrim frymë thellë. Në kohën që ne marrim frymë thellë, do dallojmë që brenda nesh diçka nuk shkon. Do ndjejmë bllokim energjie, mund të kemi dhimbje koke, mund të ndjejmë të rëngjethura. Shenjat mund të jenë nga më të ndryshmet. Është shumë e rëndësishme që ky ushtrim të mos ndërpritet. Pas këtij hapi, është mjaft e rëndësishme që ne, jo nga koka, por nga zemra jonë, ta akceptojmë personin apo situatën ashtu si ka ndodhur, të falim dashuri edhe dritë, ta falim sigurisht dhe ta largojmë prej vetes atë energji që na mundon. Domethënë kjo është hapi i parë se ç'a mund të bëjmë për të ruajtur energjinë. Po sigurisht ndikojnë temat që kemi folur, ushqimi, mos merremi me jetën e të tjerëve, të përqendrohemi tek vetja jonë, të duam veten, sepse po nuk deshëm veten, nuk duam asnjë njerëz. Hyn shumë faktor. Tani këtu do të shtojmë se i përmendëm i cekëm pak më parë, këtu fondi kryesor i majtjes energjisë, që të ruajmë energjinë që kemi, po edhe ta shtojmë akoma më tutje, është që të tërë njerëzit kanë nevojë që të pastrojnë çakrat. Nga jetë e kaluar, nga bllokimi i jetës kaluar dhe të kësaj jete, duhet të pastrojnë qendrat. Të gjithë kanë nevojë, edhe të gjithë personat që thonë që un nuk kam asnjë lloj sëmundje, për mua në tokë të gjithë njerëzit janë sëmundur. Sepse kanë probleme me energjinë. Edhe këto probleme me energjinë, siç e theksuam më parë, vijnë edhe nga jetë e kaluara, po vijnë edhe nga kjo jetë. A është një kjo. Tjetra, kush është burimi kryesor i humbjes së energjisë apo i shtimit të energjisë? Varet se si ham. Ushqimi është i përditshëm. Tani ham ushqim energji, do shtojmë energjinë. O do ta ruajmë energjinë ose do ta shtojmë. Ham ushqime pa energji, të gatuara shumë zjarr, zjarri është shkatërrues më i madh i ushqimeve. Sa më shumë të zjej dhe në temperaturë më të larta një ushqim, ai kalon komplet në ushqim dhe vetë nuk ngjelë më energji në atë ushqim. Si vërtetohet atje? Kjo e thash edhe më para. Merr kokrë patate. Lidhe anot katot, ndizet lambushka. Merr patatën zjeje, lidhe anot katot, nuk ndizet në lambushka. Pse s'ka më energji? Çdo tot e ushqimit vdekur. Te ushqim të vdekur tani, ne do jo që nuk marrim energji nga ai, po do harxojmë akoma më shumë energji, sepse do mundohet sistemi i tretjes të neve, nëpërmjet sistemit imunitar, të ndryshë sistemi imunitar, do harxojmë edhe energji të tjera për ta nxjerrë jashtë. Se në qoftë se ne nuk e nxjerrim jashtë, nëpërmjet jashtëqitjeve, ai do na hedhë gjatë. Fillimisht, kush e merr dëmin tek këto ushqime pa energji, e merr stomaku edhe zorra. Te zorra pasaj janë portat hyrëse. Aty sistemi imunitar, me në krye zorën qore, që mi e këta eqin pa një pa dy. Pa ty shtë të tot, ti eqish një zorën qore, që të le ushtarët e sistemi imun pa komandant garde, sepse zora qore është komandant i gardes, në stomaku edhe poshtë. Edhe ka zorët e zorët e njëjët janë 300 stacione me ushtan garde, që janë përgjese për shëndetin e njëriut. Qaruajnë tërë në gjithat të zorët e zorët e ola si të mos. Aty janë portat hyrëse, ku tretët ushqimi, ushqimi kalon në gjakë. Po gjakë kjo ushqim, ne na ripërtërin energjin, po edhe gjithë trupin tonë. Për shemo, kjelizat e stomaku, stomaku maksimumi për një muaj ose dy javë e ke komplet të ri. E shë rigjeneruar të gjitha kjelizat. A i që rigjeneruar në muaj në sistemi kockor. Bëna një viti sistemi kockor e ka zëndësua vetë në ti me kjelizat e reja. Tu vlen shumë ajo thënë që thuhet që ne jemi çka ham. Çka ham jemi. Po janë mushime me energji, do kemi energji, do jetojmë gjatë e do kemi jetë shumë cilësore. Edhe çka mendojmë. Dhe aktive. Edhe çka mendojmë. Ska mbajtë mendimin akoma. Se janë të ushqimit. E kupton? Jemi akoma te ushqimi. Pse? Sepse ushqimi është i përditshëm. Po kush janë të tjera të përditshme? Sigurisht janë puna e përditshme, mendimet që mendojmë ose ku mbajmë. Ku mbajmë në gojë, ose kur në qëse dikush ne na urren, edhe ne urren, qa bëjmë neve? Ne hymë në qartë të mbyllur me te.
A i dërgonë urrëtie, edhe ne i dërgonë urrëtie. Edhe ne bëjmë pjesë e lojës. Po, kur një person të urren, edhe ti i jep dashuri, a urrëtia ti të shkon den. Kush sulmon nga dashuria? E kupton ti? A kur ne një personi i japim dashuri dhe energji, këta njerëz që bëjnë këto punë, merren me fjalë, janë të politikë, kuptohet, janë të padanshëm. Kështu që mesazhi që na vjen gjithmonë më mirë se është që duhet të jepni dashuri edhe armikut. Po a është e lehtë kjo? Sigurisht që është e lehtë. Po me një gjithë shkallëve shpirtërore, asgjë nuk ka përmundur. Pastrimi i energjive tona, hap më sapi, shko më shkallëve, ne na çon drejt kësaj mundësie që ne të falim dashuri edhe hasmit. Në mënyrë që ky hasmi me të vërtet na ka vrarë një person ose na ka bërë një dëm shumë të madh. Ai më tutje nuk do na bëj dëm nëse ne japim dashuri. Të paktën mbyllet cikli. Kjo nuk do të thotë që ne duam hasmin apo armikun ton. Kjo do të thotë që ne mbrojmë veten ton, mbrojmë energjinë, mos të sulmohemi nga to energji. Evis, jo, këtu nuk jam dakordon. Ne do të japim dashuri me të vërtet. E kupton? Jo, falso. Do të japim dashuri me të vërtet. Po shumë. Jo, do të japim dashuri sepse nuk ka rrugë tjetër në ngritje shpirtërore. Njerëz e ditë janë gjithmonë njerëz pritë. Edhe kjo energjia e një personi edhe ngritja e personit është e pafundme, është infinit. Ashtu si edhe rënja e energjisë, edhe futja e njeriu drejt errësirës, edhe ajo është pa limit. Është pafund. Dashuria, mesazhi tjetër që na vjen nga kanalizimet tona, kemi kohë që na ka ardhur ky mesazh. Cili është ndryshimi i dy njerëzve polar, i një njeriu i njerëzve që bëjnë pjesë tek energji negative edhe njerëz pozitiv, sepse njerëz pozitiv fitojnë çdo betejë, kanë mundësi të fitojnë çdo lloj betejë me këta njerëz negativ vetëm duke falur dashuri, edhe vetëm dashuri. Nësa, universi na mëson që njerëzit me energji negative, për të fituar betejë të tyre, kundër kundërshtarë të tyre të energjisë, mund të përdorim edhe çdo lloj krimi. Nuk ndale. Cila është rruga e cila duhet ndjekur për ngritje shpirtërore tek njerëzit? E para, fillon kthimi i syve drejt vetes. Duhet të reflektosh brenda vetes tënde. Të dëgjosh zërin tënd, të arrish të kuptosh se kush je, nga ke ardhur dhe ç'a misioni ke në këtë tokë. Rrugët janë nga më të ndryshmet. Këtu hyn të gjitha temat që ne folëm. Këndvështrimi, mënyra si jetojmë, mënyra se si ham. Hapat janë shumë individuale. Ka energji apo shpirtra që kanë problemet vështira karmike. Hecin deri në një vënd, mbesin, kthehen pas. Me vite nuk i kthehen më këti zhvillimi. Ose nuk i kthehen më kur në këtë jetë. Ka njerëz që e sfidojnë veten. Dhe thojnë, okej, okay, unë jam në këtë rrugë, do të ndjekë. Kërkon shumë disiplinë, është një proces shumë i gjatë. Kërkon një vullnet, një albitër të lirë. Mungesa e vullnetit në këtë pikpamje do ishte një minus për njerëzit që kërkojnë të rrisin zhvillimin e tyre shpirtëror. E përmendje e visi tani, njeriu me bemat edhe mos bemat e ti, me veprimet edhe mos veprimet e ti, qoftë negative apo edhe pozitive, ka pikëtuar të ardhmen e vetë. Pra ndaj edhe njëri sot, gjendet në këtë gjendje, sepse e ka përsaktuar që një jetë e kaluara, plus edhe jetë në aktuale. Sa po vjen kënë njërzim, në vend që të pastrohet, pastori këto blokime energji, të pastori shpirtin, të bej lartësimi shpirtëror, drejtës synore, më lartë e më lartë, nuk po e bën këtë. E kupton? Mund të na thoni disa nga mënyrat që mund të pastrohet shpirti?
Atëre, mënyra parë është që njeriu vetë personalisht do të studioj e këtë fushë. Se ka shumë metoda, ka shumë libra, në njerë edhe libra shumë të mirë, ka edhe libra shumë cilësorë, që të mësojnë. Por, që të filloj këte, njeriu më bëna një jetë nuk e pëndotë. Varë se qëfar ka punuar në jetë e kaluara. Sepse, qëfar ka i në arshivë në vetë. Jo të gjithë njerëzit... Frekuencat e shpirtit. Jo të gjithë njerëzit e kanë arshivë një lojë. Të tyre në shpirtin e tyre. Varë se qëfar kanë bërë ata në jetë e kaluara. Kështu që një pjesë mund të bërë më kolaj, kjo se kanë punuar edhe një jetë e kaluara, një pjesë tjere e kanë më të vështirë. Po asgjë nuk është e pa mundur. Në ata që nuk e bendot, pase do të kërkojnë ndihmën e personave të duhur, e një mjeshtri toksor. Si që jemi ne në rast, ose si që mund t'jene edhe plot njështë të tjerë. Që do t'i uzojnë ta persona, se nuk është rrugë e kollajshme, bilash edhe e rrezikshme. Sepse mund të gjatë kësaj rrugë, aji në këto pastime, gjatë tyre pastimeve, aji mjeshtri që do t'a marri për si për këtë personin, duhet të ketë aftësinë në duhur për t'i larguar kur të vemi të këto energji negative që a i ka në shpirtin e ti. E jo t'ja acarojmë edhe t'ja lëmë brenda. E kupton? Një kjo. Tjetra është në përmjet ushqimit. Nuk mund të ngrije, do vete i në farë vendi njëri, këshu si ushqet, po nuk hyri në programin e duhur ushqimor, njëri nuk bëndu të mëjtë e shpirtare. A e dini ju që në lashësi të gjithë filozofët edhe mendin dhe ndrikëta ka qenë të gjithë vegetarian, nuk ka një prodhime shtazore. Vegan, më të pasas produkte të kafshve nuk kanë ngronë. Ka qenë vegan, filohet që nga Platoni, nga Sokrati, vazhdo me Pitagorën, edhe plot e plot të tjerë, janë gjithë ato personalitetet të lashësis, po edhe të mesjetës, të cilët të kam patë Einsteini, nuk ka një prodhime shtazore. Pse? Ata kishin dijet, se në lashësi, në këtë fushë, dijet ka qenë, sigurisht ka qenë, nuk ka qenë shumë publike për popullën e për njerëzit, por këta persona kishin bërë shkollat e saktuara. Dhe një shkollat bile për të rëngjitur, ata shkollat e dejnë e Egjiptin e lashtë. Për të mësuar edhe sekretet tjera tjera. Sot, ka plot njërës në botë, që bëjmë, këtë që bëjmë neve, si do mos në shtetë e Europës, lider për mua është Gjermania. Gjermania ka dhe shkolla. Ashtë vend shumë i hapur. E vend shumë i hapur në Gjermani, ka shkolla edhe diplomosh. Edhe diplomosh. E këpëton, diplomosh. Andaj edhe visi ka marrë disa diploma në Gjermani. Në këtë fushë. E këpëton? Unë jam autodidakt, në këtë fushë, por në jetë e kaluara, ku kemë hyrë në jetë e kaluara, unë këtë punë kanë dërë. Unë vetën sa u zgjova, se ishë në gjumë, dhe i para 20 vjetësh. Po telepatia me qonën dhe marimari, kush me qonën dhe ma unë, si shë a njofën me e visin. Punoja, edhe ato pak pare kjepenja, vinja me ekspedita, vitë në bas vitë dhe rreth e gjerë këtë morit. Qëpar kanë zbuluar? Kanë zbuluar gjera, me kërkimet e mija, që sot, kur më vjen mesajnë në universi, më vjen në përgëzime, më thotë të gjitha gjerë që ke zbuluar ti, janë të tëra të vërtetë. Nuk ka Malida në Greqi. Mund të ketë, po është i dytë. Malida është Malida Dodoniane. Nuk ka Dodonë të parë, apo të dytë e për tretë në janinë. Ndo është në mund të ketë, në i Dodonë të dytë. Po Dodona me është Malida të morë. Sepse, to unë i kam dhije më përpara dhe të një kam të vërdetuara nga kanalizimet. Energia universit do të mësër mirë njërzit, do të akjen të qartë mirë, njëre për gjithmon kokë, nuk është vetëm shëndet, nuk është vetëm para, nuk është vetëm mirë qenje, është dhije universale. Dhije, lumëturi, paqe. Është lumëturi, paqe, është dojë, është dojë. Edhe me rrasën shqiptare, vimë, nga një planet që e sot e kse dite është dritë. Ande e kemi orqinë. Pra daj, dhe tyra jonë, si shqiptarë,
kemi, ta rizgjojmë shoqërinë shqiptare, këta shqiptarë që janë akoma në gjumë, e të çojmë drejt kësaj drite. Erë ditë e paparë. Shqiptarët janë raca e parë që janë kryer në tokë. Edhe pikë, po kjo është një temë tjetër. Mirë. Frikat që ekzistojnë tek njerëzit përmejet për para ngecet, në jetë, ngecet në jetë, për shkak të frikës. Tek ngecet janë shumë faktorë. Varet. E ditë i lirë, ne përpara se t'inkarnohemi në këtë tokë, ne e kemi të programuar. Kë person do takojmë, me kë do jetojmë, me kë do martohemi, kush do jenë prindrit tanë, kush do jenë fëmijët tanë. Dhe me të gjithë personat që ne kthehemi dhe jetojmë në këtë jetë, inkarnohemi, kemi lidhje karmike, që duhet i zgjidhim, duhet mësojmë diçka nga njëri tjetri. Në këtë vorbul, karmash, sigurisht që hynë frekuenca jote shpirtërore. Se në çfarë shkallë zhvillimi je ti. Dhe sa i gatshëm apo e gatshme je për ta kapur këtë problematikë. Do thotë janë kodet jetësore. Kodet. Tamam, këto janë kode. Një zgjidhje shumë e mirë në këtë temë është pikrisht ajo që tham, të kthesh sy tek vetvetja. Të falësh respekt, dashuri dhe ta lësh pas vetes atë që ty të mundon. Ngecjet pastaj lidhen me shumë probleme karmike, siç lidhen me omegën, është energjia poshtë. Bile do thosh omegën janë kryesoret. Janë këto energji, bllokime të karmave, të energjisë tonë që ne na krijojnë fobit, frikën. E tjera bllokime, jo vetëm frikën. Po edhe mungesën e dashurisë, po edhe përtesën për punë. Varet se ku është blokimi. Çrregullimet e trupave. Po zakonisht tek këto frikat, po sidomos tek te njerëzit ditës janë gjithmonë të sulmuar nga poli tjetër, nga poli negativ. Po thuajse nga provoja botërore, po edhe jona, të gjithë njerëzit që kanë probleme edhe shumë më të mëdha, të gjitha janë njerëz ditë. Edhe janë viktima. Prandaj detyra jonë. Kam prova. Janë provat e tyre. Detyra jonë është që ne t'i zbulojmë të njerëz edhe t'i shlirojmë nga këta vargonjë. Bllokimi i kramave janë vargonjë. Janë zinxhirë që kanë lidhur energjinë e këtyre personave dhe jo vetëm kaq, po i çojnë në shumë raste në sëmundje psikike, i çojnë edhe në vendasje ose i çojnë që të bëjnë edhe krime. A dini shumë sa krime që bëjnë njerëzit? Apo tek alkooli. Ata janë të sëmur. Janë të sëmurë, dhe drejta nuk janë ata përgjegjës. Janë energjit, ne kemi gjetur në një person. Energji negative, domethënë. Po, jo, po, jo vetëm energji negative. Po në një person ka raste që mund të gjesh edhe shumë entitete. Shumë personalitete. Shumë shpirtra brenda. Mhm. Brenda një personi. Brenda një personi shpirtra. Brenda një personi ne kemi gjetur edhe deri në 8 entitete tuaj. Personalitete brenda. Edhe tani varet, ai e hedh vallën ose e bën jetën ose i bën bemat e veta, më thonë sa, si mas komandës që ka, kush e ka të në komandë? Kur e ka, a i shpirti i mirë. A i është njëri përsmari. Kur a i nuk është vetë e time, edhe ka në komandë një entitet që është shumë negativ, a i bënë dhe krime. E këpëton, ta një është do në pastruar. Po e shumë vështirë. Po mirë, në si bot, mënyra se si bot pastrimi i tyre, ose largimi i shpirtrave të tjerë nga trupi. Jo vetëm i shpirtrave. Po, kjo është një proces, i vështirë apo i vështirë. Të largosh është goxha proces i vështirë, por ne dhe sot jemi përqendruar tek pastrimi i karmave. Sigurisht nëpërmjet pastrimit të pastrimit karmave. Tani që të hyjmë të veprojmë te pastrimi i karmave ose tek një njeri, gjithmonë duhet të kemi një kërkesë. Nëse është fëmijë, duhet të kemi kërkesë prindërve. Ne nuk na lejohet të hyjmë në energjinë e tjetrit
pa një kërkesë. Pa leje. Pa leje, nuk lejohet. Nuk lejohet në asnjë mënyrë. Është shkelje, është shkelje. Ose për shembull dikush don ti bëj, kemi patur dhe raste, bëj keq dikujt se më ka bërë mua këtë. As kjo ne nuk. Jo në asnjë mënyrë, sepse në rastin neve i bëj mirë dikujt, e duke i bëj keq një tjetër, kjo qoftë magji e zezë. Edhe ne dënojmë shumë rënd, edhe kush e di se sa niveli do të zbresim poshtë, edhe kush e di sa jetë do na kushtojë. Këtë riparojmë gabimin. Magji e zezë dënon shumë rënd. Këto quhen magji. Kur ajo e skuat bëj me magji. Neve nuk kemi kësaj fushë. Mirë, nuk e njohim fare këtë fushë. Sepse energjia jonë është energji pozitive. Këto punë i bën në krani tjetër, i bën poli tjetër. E me fjalë poli tjetër i energjisë pozitive. Këto punë sigurisht ku ne kemi kërkesën, ne hyjmë edhe pastojmë kranat. Nuk sëmurën vetëm njerëzit, sëmurët edhe biznesi. Situata, rrugëtimet. Kemi pati një rast një person, shumë interesant. Donë të shkonde dyku larkë, të njëri u ti, e të punoni bashkë, nuk shkonde dotë. Sa vinë e kemë në traget, ose në avion të ta këtejni. Ku erdhëm, e pam, erdhë të neve, madhë shumë vitesh, e pam që aji kishtë të blokuar e regjin omega të këmpët. Me një energi, me një manifet. Magjitë janë shumë vërteta. Magji shumë e rëndë. Ekzistojnë, magji primitive. Magjitë ekzistojnë. Edhe ne deri sot nuk na ka ngelur asnjë rast pa i eliminuar këtë magji. Në qoftë se del jashtë fuqisë tonë, ne në malin e Tomorit, përveç të tjerë, na saktuarin vend ai vend i magjive. Atje nuk shpëton dot asnjë magji pas pa u eliminuar. Era kemi shumë. Lidhet me fuqinë e malit. E kuaj është fuqia e malit. Është vend kasile vetëm për të eliminuar magjin. Qa beri këtë personi? Baba, mi doli një rritë shumë i thjeshtë. Vati beri rritim, e beri bandatis, një rritë shumë i thjeshtë. Erdi, ishe eliminuar magjia, bojë rrugë, mbati. Sa kaloi? 5-6 tete. Pam, pam, se ishe shumë larë. Sa shu i bine puna. Po më rekulli, e ndoqim me vizione, e i thamik se ka rrugë në hapër. Shkoj, pam rekulli, zëtë. Gjitha të njërë që kemi tatuane, se edhe plët njërës të tjerë, te rrugëtimet, që kam pato rrugën të blokuar, kur ne ju kemi hapër energjin e tyre, se e ka pasë të blokuar, ata kanë udhëtuar pasi problem. Asnjë ai nuk është kthyer. A është rasti kjo? Jo. Sepse edhe rrugtimi është energji. Biznesi prapë së mure, nuk shkon biznesi. Punon njerëz aty. Ose ka konflikte, ka gjëra të tjera. Ose ka mund të jetë mirë dyqani në një vend jo të mirë. Geomantia për shembull. Vjen një energji nga toka që i themin geomanti. Energji të tokës, që vjen nga një mineral thellë në tokë. Uranium shamo, ose në mineral tjetër, i rrezikshëm që ka rrezatin, ose nga kryqëzimi dy lumenjet, ose burimeve të fuqishme në toksore, aty ku kryqëzohen ata, nxjerrin pika telurike lartë, energji shumë të forta negative. Ne përveshe, jo që i kapim këto gjera, por unë kam shumë vite që i kap shumë mirë këto pika. Me dy tela, bronzi, apo bakri, edhe i kapim shumë sa. Edhe ku këto pika, qoftë biznesi, qoftë krevati, ose të koltuku që njëri me orë të tërë, janë shumë të rrezikshme. Nuk bëhet fjalë se ne të ngjysmores të 30 minuta, nuk është kaj. Por kur rrimë orë të tërë, ose kur të qëllon të krevati, këto janë vdekje prurëse. Bile, ka pasur raste në bot, që në të njëti krevat, kam vdekur atë 10-7 vetarat me kancer. Pse? Sepse krevati ishte në pik biomatike. Ne këto i kapim shumë mirë. Bile nga universi, në ka ardhur, ku është pik, në ka ardhur dhe metoda se si ti eliminojnë. Ti bëjmë të padeshme. Kur kjo nuk është pik, është vatra madhe, atere aji person është i detyruar që të ikë nga jo shpi. Ose nga i dyqan. Sepse nuk e që obden atë, ku janë vatra se karë, kemi kjetër rase edhe vatra. Shumë të mëdha, ose zonë. Kjo është edhe populore, kur se cë puna mirë, diku në dro vend. Po, të gjitha këto që po flasun, të gjitha që faqen, kjo i shikon vizion dhe unë i ndjej. Përveç se kam energjin, fuqin shërojnë se, kam edhe ndjesin. Edhe shikimi kësaj, edhe ndjesje ime, në 99% raset, ko që ndojnë në sekundë, një loj. Palab, i kapim, edhe karmat ku ne i nëzjerim, kur i zgjidhim, kjo i shikon edhe unë i vjej, edhe flasim të dy në një sekundë. Doli, thotë kjo. Po, e vizi ka dhe një aftësi tjetër, që
jo vetëm fuqinë lartë pamse, po kjo ka dhe një fuqit tjetër të këshikimi i sytë mendjes. Në kohën që kjo e kap një energji negative në karma ose të tjera, ajo energji në qast e umbet forcën. Zgjidhet, zbërthehet. E umbet forcën, pasaj nën energjin time, edhe nën shikimin e saj, nuk ka rrugë tjetër, ajo energji do largohet se zben. Po e zem për një moment, që nuk largohet. Në këta rase tila, që ne nuk e zindot me fuqin tona, ne kemi mishtin. Fuqin e mishtin tona është e paparë. Është e jashtë zakonshme. Dhe më sot nuk kalen asë një situatë në zilë. Lumët a njërës që besojnë të botë përdushme. Ata që nuk besojnë të fuqi e universitet, energi e universitet, të kjo fuqi hynore, apo fuqi e universitet, energi e universitet, s'kemi që të bëjmë. Ishala një ditë ata do ndryshojnë dhe të besojnë. Sepse edhe shërimet që bëjmë neve, shërimen kuptimi që ndimojmë njërës e të shërojmë, se shërimi nuk e bëjmë neve, në këtë mënyrë dhe, çdo gjë, çdo më parë patëm atë shërimin e atje fëmijës. Po, po. Që ndihmuam, që ishte ajo. Edhe ti e pe shumë mirë. Rigesit me temperaturë. Ne nuk bëjmë dhe, ne na vinë mesazhet. Ne na vinë mesazhet. Edhe kape këtu, kape atje, vendose këtu, vendose këtu, ashtu me fjalë, ne jemi vërtet marrim energji, e marrim përmjet me edhe kjo me vizionin, edhe i zbatojmë, po ne jemi zbatuesa. E kupton? E kemi edhe në fuqin tonë. E kemi. Po në rase e kështu, ne gjithmonë është në rase të vështira fuqia dhe më lartë. E visë, gjyrin edhe konsulentet në mëndë shumë portale në Gjermana. Po. Këshilla për jetën. Më të në thonë në diska me gjësisht, në qëfar formë i jep një këto këshillat? Me antë shkrimeve, kini... Në përmjet telefonit. Po? Telefonojnë njerës nga Gjermania, Zvicra, Austria. Jam në portalet Shtregato, Kultika, Manifico, dhe presta një ty dhe në portalin më të madhë Questico. Marri njerës me tema nga më të ndryshmet, me probleme nga më të ndryshmet. Marri edhe drejtora firmash. Për shëmbull për para se të punësojnë dikë që duan të amari në punë. Pyesin se qarë energjie ka këj person, me njërin nuk e haroj ishte shumë e fort. Qarë energjie më tha, ishte drejtor në Telekom, të punësojnë të dy vetë. Qarë energjie ka në këto persona? Unë i them, njëra më duke të okej, nërsa të këj personi tjetër ka ngecje. E di tha që këtë drejtim, tha mua, kur ka hyrë, tha a i, tha, në zyrën time, qeni im fillon të të lejë. Po ti e pas ke kolaj, tha shumë, se qenë i dalojnë këto energji. Komunikojnë qenë dhe maset me energji. Kanë komunikimin, nuk e kanë humur komunikimin. Ne kemi një rast të një person, kur person karmat e ti në kishin hije. Energjit huaja, po ishin në formën e ujkët. Jo në formën e ujkët, po ishin ujkët. Në momentin që dole në hijet, shpërthujen kjende lajes. Shumë interesante. Shpërthujen gjithë kjende lajes. Njërë është gjithë, pëse ishin dhe tuqë, hije. Nuk e kjeni shikonë, pëse ka syne tapë, komunikohme të botë. Edhe diçka, në lidhje me pikat geomantike, kush ka matëse në shpi, letë të shikoj se kurin matësja. Zakonisht matëset rinë ku janë qendrat geomantike. Dhe është mirë... Ndimojnë shumë. Ndimojnë. Ti neutralizojnë ato? Po. Mos të rinë, mos të flenë aty kurin matëset. Ajo është alarmë në pika që rinë matëset, nuk duhet rinë njerëzit. Matësja dhe gjarëpi shpisë ka shumë shkrimi edhe të lashta që janë ndimojnë shumë në ruajtjen e energjisë të pasë të shpisë. Andaj thosht që ne të vitim pa kur mos e vrit gjarkë me shpisë. Eshtë një gjarkë zihë. Për macën e di që thojnë, maca i ka 7 shpirtra. Tani që ka do thot kjo, nuk e di se kështë të një populore. Nuk ka lidhe me këtë kështë. Nuk ka lidhe me këtë. Ju e kini edhe portalin e juaj. Po. Për mund në flisni pak me shumë. Dhe ku mund të orientohen njerëzit që
dëshiroj të kontaktoj faqen nvsir.com Energy Vision Sirius, është sistemi që lidhet me energjin. Mund të drejtohen në faqen zyrtare, apo në faqet e Facebookut, ku ne jemi. Unë jam me emrin e Vis Zajmi Ramusholli, Angeli me emrin e Angel Qato. Kemi gjithashtu faqen në Facebook NVSIR. Edhe Drita e Universit është gjithashtu një grup që ne kemi dhe nxjerrim informacione nga më të ndryshmet. Duke se në këtë grup e kam, nëse zgaboj jam aty. Po. Nëse zgaboj. Drita e Universit. Drita e Universit. NVSIR, Drita e Universit. Mm-hmm. Për fund të emisionit, gjithë të na thoni? Para fundit emisionit, doja të trajtonim dhe një temë, temën e polariteteve. Është një temë shumë shumë po, vazhdojmë. Që kanë nevoj njerëzit informohen më shumë. Shpesh të përqifte ndodhin grindje. Nuk shkojnë me njëri tjetrin, kanë probleme familjare, nga më të ndryshmet. Zakonisht, në këto raste kemi të bëjmë me energji polare. Janë energjit frekuencat e shpirtit tonë, të cilat nuk afrojnë me njëra tjetrën. Këto janë rastet më të vështira që ne i trajtojmë. Sepse gjithmonë në këtë rast, njëri nga personazhet është viktimë. Dhe dalja prej këtyre situatave bëhet vetëm me ngritjen shpirtërore. Është shumë e vështirë si proces. Për arsye se shkon dy hapa para, një hap mbrapa. Dy hapa para, një hap mbrapa. Ka raste dhe nuk ja dalin dot. Ose ka raste arrin deri në sfidat e tyre, deri me zhvillimin e tyre shpirtëror. Një pikë që unë do ju thoja të gjitha grave, të cilat janë më të prekura në këto tema, të kthehen dhe të qëndrojnë aty, të përballen me problematikën që kanë, me këto energji polare, të përpiqen të falin dashurinë nga zemra e tyre. Vetëm atëherë, kur ta akceptojnë këtë situatë, të falin dashuri, vetëm atëherë ato do gjejnë rrugë zgjidhjen problemin e tyre. Ndryshimi nuk fillon duke ndryshuar të tjerët. Ndryshimi fillon pikërisht tek vetja jonë. Fillojmë me veten tonë. Brenda vetes tonë. Në momentin që ne e hapim energjinë tonë, atëherë hapet çdo gjë brenda nesh. Çdo gjë rreth nesh ndryshon. Ajo që është e panevojshme largohet vetë, nuk qëndron tek ne. Ato njerëz që deri dje kanë qenë afër nesh me ato energji që ne na kanë munduar, nuk afrohen më brenda nesh, se me këtë parim, ne ndryshojmë frekuenca tona shpirtërore. Kjo është shumë e saktë kjo, edhe polariteti është problem shumë i madh, edhe unë do ta krahasoja me një njeri që është me kancer në stadin e fundit. Po ai sa i vështirë është kjo kancer për të ndihmuar këtë person, për të shëruar, po ai i vështirë është edhe polariteti. Kërkon shumë numër seancash, sidomos në persona që kanë shumë karma të bllokuara një me tjetrin edhe kanë shumë jetë të kaluara bashkë. Se zakonisht edhe jetë të reja ku vinë në tokë, inkarnohen, nuk vinë rasisht. Zakonisht vinë brenda njerëzve që kanë pasur edhe një jetë të kaluara. Qoftë në një jetë kaluar ka qenë babaj, në një jetë tjetër mund të jetë i biri, pasi mund të jetë nipi. Trashëgimi. E kuptoni? Vinë brenda atij themeli, brenda atij fisi, asaj familje. I kanë orë, pse e vinë, do vinë aty, sepse kanë misionin e tyre në altë partë pastrojnë vetën e tyre. Njëri ju do vinë, vazhdimisht tokë, dhe sa të bëjnë një ngritin shpetore, të harrojnë gjithë. Nuk do largohen do të nga toka, dhe sa të përvondojnë ngritin e tyre shpetore. Të lajnë të gjitha karmat edhe të gjitha bemat që kanë berë edhe në jetë e kaluara, edhe në këtë jetë në fundit. Kjo se nuk do t'i bëjmë dot, do vinë gjithmonë, do ikin, do vinë. Për çfarë bëjnë kështu? Duhet ta fillojnë sa më parë ngritjen shpirtërore, të shkojnë deri drejt me problemin. Në mënyrë që kur të vijë një ditë, një jetë, ta mbarojnë
të misione tokës, pastrim e tyre dhe të bërë një dhe shpetore, e pasaj nuk e dëtëron me universit të vinë me në tokë, po do vej në një statë, në një planet jetë më të shëvuar. Janë edhe mira, planetet tjerë, me mira dhe me mira, që kanë jetë njërzore, edhe shumë e më lartë se sa njëri u tokës. Ne, si njërës tokë, jemi, a e dini sa lartë kafshëve jemi? Kafshët janë dimensionin 2, ne jemi dimensionin 3. E kupton? Se sa poshtë jemi? Ne, planetet, me njerëzim shumë të zhvuar, na quajnë kanibal, se hanë mish kafshë. Nuk do të hanë kafshë. Sepse shpirti kafshët janë vëllezërit tanë shpirtërorë më të vegjël. Në asnjë mënyrë nuk lejohet. Vetëm në raste shumë veçanta vjen në një mesazh që kur është një problem i rëndë shëndetësor për njeriu, që mund të bësh kurban me një kafshë. Edhe mënyra se si bëhet kurbani, vjen do përdorësh filan kafshë të lloj me këtë moshë kështu, do ta bësh kështu kurban, edhe kur nuk ka shfaqje që mishin të han personat. Jo. Mishin do të han njerëz që s'kan lidhje gjatë. Të paktën dhe im sot këtë përvojë kemi. Në këtë kuadër, ne na ka ardhur dhe mesazhi, ke një mesazh shumë të rëndësishëm. Pa marrim të morë. Të cilën do ta kishim bërë më përpara, po tani jemi rastin në këtë emision, edhe ju bëj thirrje të gjithë ato njerëzve që na dëgjojnë, ta kenë mirë parasysh tani. Ne jemi lajmëruar. Na ka ardhur nëpërmjet një kanalizimi para një muaji. Na ka ardhur mesazh shumë i rëndësishëm, porosisë të njerëzit mos të bëjnë me kurban në malin e tamorit. Sepse nuk është mal për kurbanë. Ne evonuam pak edhe pak ditësh na doli kanalizimi tjetër. Na hoq vërejtja. Nuk e keni bërë detyrë. Filloni lajmëroni njerëzit. Mos të bëjnë me kurban në malin e tamorit sepse është mal i shenjtë, mal i Zotit. Një, edhe të gjithë, unë porosisë të gjithë ata që dëmtojnë malin e tamorit, dashën në pemë, dashën në gurë, që vjen nxjerrin gurë dhe shkatrojnë malin e tamorit, të ikin dhe mos ta bëjnë me këtë punë. Sepse Zoti vonon, duron, po nuk harron. E tia tia dhe me malin e tamorit. Duhet të kenë shumë kujdes njerëzit. Sepse fuqia e universit e botës padukshme është e papar. Është 95% e fuqisë universit. Bota e dukshme që shikon njëri zakonshme është vetëm 5%. Nuk mund të komandoj do të kjo bota e kovizuar 5%, 95% që jo. Është po këshu që ato të shkenza që 95% e trurit njëri nuk vjetë, apo 90% e trurit njëri është balastur, nuk vjetë në punë, ose është që fjetur. Ku ne të lidhje me qenjen tonë, të lidhje me universin, ne kemi 100% punë. Njëri zakonshme që se ka bërë lidhjen, aji ka 5%. A ti që ka dhe njërës që kanë 2% fare. Edhe këta jam më problem të tokë, sepse këta betohen për shdo gje, edhe këta jam më të vështirë për të bindur. E thonë këta këshu se të mune dhe s'ka. Pa ta 2% dhije ka, edhe shikim. E këton? Andaj, fuqia e botës për dukshme e shvepa, lumë ata që e kuptojnë, ose du të kuptojnë së shpejti. Në mënyrë që të shkëputën sa pak nga kjo mënyrë jetese. Një njëri i ngritur shpirtërisht është njëri i lirë. Nuk mund të atërgjë për mund të askush. Asë një vojë sistemi. Për andaj, së të gjyshë tanë e këshin emri i lirë. Ylli i lirë, ose shpirti i lirë. Ata ka njërë, atje do të shkojmë prapë. Do të shkojmë në origjinë. Është detyra jonë, si shqiptarë në parë, po jo vetëm për shqiptarë, po edhe për komet e tjera. Se edhe ata njërës janë. Tu të jetë në të shurë edhe atyre. Ta qojmë, është detyra komi shqiptarë, që të filloj, sepse kanë gjene edhe kanë arshivat e jashtëzakonshme në shpirtin e tyre, e është vetëm kjo, e vetëm e ratës e aftë në tokë që mund të qojë njërzimin dhe të horizontet pa para. Të pastimit karmave, të shërimit, apo dhimjes, të lumturis dhe dashuris. Tu do të përmend thënien e këti Nostradamus. Ka bërë një thënie shumë madhe, për mendimin tim ai ka qenë një parashikues shumë madhe, edhe ai punonte me botën e padukshme. Qose raza shqiptare nuk është dukur deri në 2000, shqiptarë mandej do e jenë një surprizë për botën. Po vjen momenti që raza shqiptare do e jenë surprizë. Do të shfaqi potencialet e veta. Unë i bëthire shqiptare të zgjohen.
japin dashuri gjithandaj edhe të jetë vend në të vend në punë, të vend në veprim të gjitha ditët e aftësisë. Ta shpjegojmë pak më sakt këto. Pse? Duhet dihet diçka që tek raca shqiptare ne kemi energji alienësh. Jashtoksore. Energji jashtoksore. Potencial që nuk e ka asnjë popull I botës në këtë shkallë që e kemi ne. Kanashivën janë njerëz dritë. Edhe një kanalizim tjetër do të thënë edhe kjo, nuk ka shumë kohë në kadal. Se ne tani po zbulojmë edhe njerëz dritë që kanë edhe misione tjetra ato. Po që I bashkangjiten këtë misionin të rëndësishëm përparimit të njerëzimit. Ai mesazhi në një kanalizim që gjua Elohim është gjua shqipe. Dhe gjua në Egjiptin e lashtë, edhe simbolet e gjithë Egjiptit të lashtë është janë gjuhën shqipe, janë gjua shqipe. Giuseppe Catapano para 100 sa vjet ka shkuar në veprën, thotë flisë shqip. Thotë I famshëm I Egjiptit. Flisë shqip. A shon se sa të det ka patur. Tani kanalizimi na thotë edhe në Egjiptin e lashtë, për mua edhe sumerët janë pasardhës të ilirëve. Mesazhi tjetër I na ka ardhur, e gjithë pelazgët pastaj sumerianët. Jo, janë ilirë përpara. Pelazgët janë pjesë e ilirëve, janë fisë e ilirëve. Po të parë toka fillimisht sumerianët. Në një kanalizim tjetër, në fillim toka ka qenë iliri dhe ka folur shqip. Në momentin që lindën racat e tjera, edhe lindën besimet në fetë, filloi lufta ndaj ilirëve dhe ndaj njëri tjetrit. Dhe që atëherë njerëzimi nuk ka gjetur më dërman. E ka bërë poshtë. E ka humbur paqen. Tu ne po, këtu ne duhet të referohemi të madhit Nikola Tesla. Që edhe për Nikola Teslën, kroatë thonë e shyni, se po thonë që e shyni. Jo, me mesazhi I sakt edhe shumë I pastë që na erdhi nga dija hyjnore, është. Jati ishte shqiptar dhe e jema bosnjake. Po cili është Nikola Tesla? Nikola Tesla është një nga personalitetet më të mëdha dhe më në fushën e elektricitetit. Po edhe të energjisë në përgjësi. E ka, mos gaboj, ka bërë rreth 700 shpikje patenta. Po një pjesë të madhe edhe javodhen edhe shokët dhe mi. I morën nga kjo javodhen edhe I shpallën edhe I mbrojtën në emër të tyre. Po si I bende Nikola Tesla, e ka thënë me gojnë e vetë, të gjitha zbulimet dhe shpiket që kanë bërë unë në fushën e energjisë dhe elektricitetit, I kanë bërë në bazë të vizioneve që mi ka dhënë universi. Që ku ka qenë I vogël, a I përpiqis edhe të vinë në zbatim të gjitha vizion që këtë nga universi. Mos harrojmë, nuk është rastësi që Nikola Tesla në moshën 18 vjeçare, pare se të shkonde në Amerikë, ka dalë me kostum verior shqiptar. Nuk mund të avishte një serb atë lloj kostumi, apo një kroat, jo. A mos vallesh vërtet rastësisht? A I shikon se sa I vërtet është kanalizimi jon, që Nikola Tesla I kishte baban shqiptar? Ndoshta ai kostum ka qenë I babait. Edhe ai e veshi për nostalgji. Nuk mund të avishte një serb një kostum shqiptar. Është kështu apo jo? Është logjike? Po. Ashtu. Tani Nikola Tesla përveç saj ka bërë studime edhe në energjinë e njeriu. Shoh çfarë mesazhin ai. Një njeri thotë që të ruaj energjin, ose një shoqëri që të ruaj energjin njerëzore, dhe të avancoj e të ngrijet e të ngrijet, në radhë parë thotë, duhet të jetë njeri paqes. E dyta, ushqimi është I përditshëm. Duhet të ushqehet me bimë dhe fruta, thotë. Nuk thotë kur me mishë, aty edhe me kafshë, po me bimë dhe me fruta. Dhe jo ushqime të përpunuara. Dhe jo ushqime të përpunuara, sepse sa më shumë të përpunojmë një ushqime, a I mund tjetë bimor, sa më shumë ne të përpunojmë, edhe tjedhme dhe gjera të jashtes, aqë më shumë a I ushqim I umbet. Tani tjedhët... Kemi një pytje. Tani jo, edhe një gjekjo të themun. Këtu, që njerëzimi të ruaj energji të taj, të kemë kujdes të taj një njeri, një njerëzim, që është vetë shkatrur, s'kush është vetë shkatrur, e janë luftat. Lufta që vjen popull me një tjetrin, është vetë shkatërrim, është humbje energjie.
besimin fetar ato dej, që predikojnë edhe ato luftën e një feje në një feje tjetër, janë veç katërin, janë humi energjie, pra ndaj të rrinë larkë tyre. Pre shumë pytjes që në e më bërë, është edhe një, thotë, kur një njeri i mirë vdes njësoj me njeri të keqë, si priten shpirtrat e të dyve në univers? Po, do të apërgjigjë mund për këtë punë. Tani, në tokë, apo do apërgjigjës dhejës? Vashto. Gjusë më në pyti. Ska një. Okay. Ja do flasu ma se le flasë dhe visi. Atere, tani nuk mund, ne nuk mund të themi se nuk në lejot edhe nuk do të thënë një njeri i keqë dhe njeri i mirë. Nuk ka njerëz të keqë të mirë. Të gjithë janë qenjet të universit edhe janë qenjet Zotit. E kuptoni? Jemi të barabartë. Kemi njerëz me energji pozitive edhe energji negative. Ashtu si sesht janë të gjitha fenomenet e tjera. Se nuk është vetëm elektriciteti, rryma që ne kemi tani këtu, që po na bën dritë në këtë emision. Sa është? Pozitive, negative, në ul fazë. Kështu është energjia. Edhe alternativja, edhe ajo rrymë e vazhduar. E kuptoni? Tani njeriu, kur ndarron jetë, vdes trupi fizik. Shpirti e që pa vdesh në largohat, nga trupi fizik edhe është. Këtu do të përmend një moment. Unë kam asistuar në shumë, në disa ndërim jetë, të njerëz të ndashëm. Ose të afrim dhe mi, ose edhe... Cila është ajo që më ka impresionuar me kohë që unë akoma nuk e kisha lidhje me visin, që të lidhëshi me universin, ishe sepse të gjitha tanë, kur vini në agoni, ato ditë e fundit e së tyre, ta gjithmonë flisnin me njërës të tyre të vdekur gjithmonë. Sa flisnë me njërën, flisnë me tjetër. Pse flasin këta? Sepse në kohën që njëriu është në agoni, fillon lidhja shpirtat e tyre, me energjit ngjashme me personin që pëndoron jetë, do vinë to për të uzuar, saj nuk di se ku do vej, që ta majhë me vete. Muaj mund të këtë edhe tafër më të tjerë, pa i do të resi, e do të vinë ato ditë ata që e kanë energjin të parafër të ose të njëtë frekuensat. Sepse i kanë të ndryshme dhe vendet në univers. Jeta në univers e njeriut është si shpirt, është si tamam, bile njeriu ku vdes në prejhje të thellë, në univers nuk paraqitet me pamjen e tij të plakur. Po gjithmonë qose njëri vdes, apo ndron jetë. Ndron jetë 85 vjeç, ai në univers ne shohim e vise shikon me paraqitje 65 vjet. Gjithmonë 20 vjet më tej. Mhm. E kupton? Edhe këta shkojnë aty janë të gjitha vendet janë të ndarë, nuk janë të gjithë bashkë. Janë si mas frekuensat dhe dimensionet që kanë ata. Sa më lartë, janë njërës më të ndritur. Sa më poshtë, e më poshtë, e më poshtë. Njërës e që janë të politi edhe, janë shumë afrë tokës. Bile ka raste në kemi gjetur raste, që nga këta të politi kundër, kanë njëllu pengë edhe i kemi gjetur edhe janë formën e pengjeve e komën tokë. Ne kemi liruar nga këta. E ju kemi dhe vazhdo në rogën dhe. I kemi liruar nga po kushte edhe rrethanat ndryshme, kishin ngelur pengë këtë situatave, ose ka patur raste ku vdesin njërës me avapit të mëdha, me mundimet të mëdha në për spitale. Je ke në formën fantazmash në për këto spitale. Pandaj mjekësia sot, në me këto spitale, sa do të punojnë ata mjekë, nuk do të venë edhe shumë faj mjekëve, se mjekët atë janë ajtë ngarkuar, me këto fantazma, me këto energji negative, e tjera tjera, sa ju betë puna e pa mundu. Plus edhe vetë sistemi mjekësor, nuk është ati ku duhet, sepse në vend që të merët me shkaqet e sëmundjes, merët me pasojnë. Nuk e ka fani në stomaku se dhe. Je shkakun, është blokimi energjisë. Pandaj mjekësia, që ose të dëshronë të këtë sukses në të rrugë, sa më parë në programet e shkollave, do vinë ditë, unë jam shumë i sigur, që do futet ana shpirtërore. Edhe shkenca, që ose shkenca, nuk do marrë parasysh fuqinë e botës padukshme, me fjallë anë shpirtërore, me fjallë jo materje dhe materjen. Bota është materje, është botë materiale kjo jona. Për desa kjo shkencë, nuk do t'i marrë dhe t'i marrë parasysh të dyja jo materjen dhe materjen, me fjallë dridhen edhe elektronin, atëre do e t'i shkencë gjysmake.
Vesh mund në thoni ju rrëth? Rrëth, sa të nëmë, do shtoja dhe diçka shumë interesante. Ka dy gjëra, momentet se si shkëputemi nga trupi. Edhe ne shkëputemi nga trupi. Në përmjet mentalit dhe trupit astral. Në këtë shkall ku jemi. Kur ne shkëputemi nga trupi dhe shkojmë në për situatat të ndryshme, në ambjente të ndryshme, trupat ta ndalin nga trupi, mirë po janë të lidhur me kërthizën tonë në përmjet një kordoni. Në momentin që njëri undron jetën, ky kordon këputet. Dhe në lartë mbi kokën tonë kemi yllin tonë, që e kemi me vete. Dhe shpirti hynë pikrisht e ky yll. Qa ndodhë? Trupi fizik nuk lëviz fare. Mirë po, shpirti është aty, i dëgjon të gjitha, dëgjon të qarat, të bërtiturat. Gjelskenu. Do jepja një mesaj në këtë pikpamje, për të gjithë njerëzit. Mos të qajnë njerëzit në arse tila. Mos të qajnë. Mirë po, është mirë që personit që ka ndruar jetë, t'i afrojë nafër, t'i flasin të gveshi, sepse sigurisht është i trembur dhe kalon në një tunel të zi dhe duhet të gjej rrugën drejt dritës, dhe ta drejtoj për ta gjetur rrugën drejt dritës. E qara, paniku, apo çdo gjë që ndodh tek ne, unë e kuptoj është mërzitja, jo na ndodh të gjithve. Mirë po i kthejnë këto shpirtra dhe i lëm i disë dy botëve. Ka patur shumë rase, kur kanë ndryrë familjarë, edhe ja kanë bërë vështirë, largimin në këjetë, ata kanë ndryrë edhe janë këthyre. Që kanë bërë, i kanë zgjatur agonim. E këpëton? Po, vazhdo me tuti se shumë interesant kjo. Është. Me gjërësisht. Dhe pikërisht... Se dhe ta përjetojmë gjitha të gjithë të avonë. Po, do t'jem të përgatit të njërësit. E dhe dhe që nuk ka vdekje, po ka ndërim jetë. Është ndërim jetë. Po. E ndër, bile është rilindje për shpirtin. Dekja e trupë fizike është rilindje për shpirtin. Sepse do rilindje në një trupë fëmije në jetën tjetër. Do vejnë univers, atje ku i takon vendi, do marim mësime atje. Ka shumë shpirta ku inkarnohen tokë, ku vjen lini fëmijë dhe rriten e harrojnë misionin pse kanë ardhur tokë. Harrojnë se cilët janë, nga vijnë, çfarë do bëjnë edhe ku do vijnë. Harrojnë fare. Janë shumë të rrallë ata njerëz që i mbajnë mend ose zbulojnë misionin e tyre. Pse kështu kemi qenë ne para sa kohësh. Nuk e dinim se çfarë detyra kishim na vinin. Tani ne i dim sa jetë kemi jetuar, si kemi ardhur, çfarë do bëjmë edhe ku do vijmë. E kemi Mirë, falë, Zonë Angel, kjo ku e lamë se shumë interesant. Qarë është më krye, dalja nga trupi quhet për ndryshe dhe ulltimi astral. Ose mental. Ne në këto raste, mund t'je diçka shumë e thjeshtë, mund t'i mbyllë sytë dhe në këto momente unë duat shikoj se që a bëjmë fëmijët e mi në shtëpi. Dhe në përmjet mentalit dhe astralit, unë shkoj atje dhe shikoj situatën në shtëpinë time. Mirë po sigurisht kjo dalje shoqërohet me lidhjen e kërthizës, me kordonin që ne na mban. Megjithatë, kjo aftësi nuk lejohet të keq përdoret për të blerë mendimet e të tjerëve ndaj nesh. Sepse humbasim aftësinë tonë. Sipet mundësia për me vetëm për dije, edhe në të mirë të njerëzimit. Nuk duhet të shfrytëzuar për raste negative. Për të mirë e njerëzimit. Kjo është shumë, kjo ka një, kjo është një nga pikat më të vështira që bën njeriu. Sepse kërkon edhe ushtrime, po kërkon edhe ngjitje shpirtërore. Është egoja, kërkohet ulja e egos. Edhe një njeri që nuk del. Nuk duhet të kesh ego. Një njeri që del me trupin astral apo mental. Edhe udhëton në si në kohë, në këtë kohë koha dhe hapësira zero. E ndjen shumë mirë në momentin që ne del trupi astral. Duhet të garantosh trupi fiziku je. Duhet ta lësh me dritë. Duhet të jesh në gjendje shumë të mirë shpirtërore. Duhet të jesh plot energji. Sepse nëse ti del nga trupi, e le trupin aty, edhe ik në dimensione tjera, kur të kthehesh ti mund ta ke zaptuar një energji tjetër. Duhet të jesh i përgatitur. Trupi fizik është ai, po ku vimë në mesme, ai është tjetër person. Entitet tjetër që ka hyrë tek ai trup. Prandaj duhet të kenë shumë kujdes. Njerëzit nuk më në fillimisht dalin nga trupit, gjithmonë duhet në udhëheqjen e mjeshtrave. Është një ndjesi e papar dalin nga trupi. Është një ndjesi e jashtëzakonshme, energjia që të vjen. Ndjen shkëputje, tamam si ku shkëputesh fizikisht, edhe je në ajer.
për momentin nuk shikon gjë, por në çast të vjen shikimi. Edhe në çast të jetë dimensionin tjetër. Atje ku duhet vesh. Nëse kjo është çik nuk zot na thoni. Jo, po e kam fjalën që është e vështirë për të pranuar dhe kuptuar. Por ka shumë shkrime në sot në internet edhe në libra të udhëtimeve astrale. Ja shumë vërtet. A e të vërtet e janë se nuk e kejtë. Bile edhe në shumë situatë ashirimesh, edhe e visi djelë me astral, edhe unë dalë me astral. Edhe ku ka njërës të mamë nevoj, astrali im mund të këtë qëndrua dhe me ditë tëra të kisë muri. E visi i shikon. Edhe gjatë kohë, ku astrali im miret me së muri, edhe unë nuk e kam të lerë. Se unë qëndroj... Dhe nga vetë vetja. Qëndroj fizikisht, qëndroj fizikisht atje, po e ndije që se kam astralin. Unë nuk e shikoj, se kam akoma shikimin e kse bote, si shduhet, shikon e visi, o, thote, se ke astralit dhe, është ati astralit dhe, po bërë misionin punë në të vetë. Po kujdese për personin, e së mur. Ose për një halk tjetër, e tjera tjera. Keni edhe diçka tjetër për të shtuar? Besoj si i thamë dhe mesajët që kishim për të thonë. Ajo qërë njerëzit jenë më të hapur ndaj kësaj rrugë, të kuptojnë se qërë është energjia, të këthesh sy të gvetja. Pikërish kur ta bëjmë këto, e kuptojnë se sa kotë ne jetojnë. Unë do thosha që njerëzit kanë të gjithë nevojë, do të bëhen të vetëdijshëm, edhe do të mësojnë njëri me gjithmonë, sepse në shumë situata, pas edhe mos në situata smundjes, kur ju thuhet nga mjekët e caktuar, që kjo smundje nuk ka shërim, nuk ka smundje pashkueshme, nuk ekziston smundje pashkueshme. Ashtu si çdo lloj situate tjetër, andaj na vjen mesazh gjithmonë nga universiteti. Manifestoni, manifestoni, manifestoni çdo gjë që ju dëshironi, se shumë shpejt do ta keni. Edhe këtë punë shëndetit. Mjafton edhe vëm në veprim albitin e lirë, vullnetin, atëherë njeriu shkon drejt shërimit. Sigurisht, ku ka nevojë për receta mjekësore apo për bimë mjekësore apo për pastim çakrash apo qendrës të energjisë, sigurisht që do kenë ndihmën tonë. Të gjithë kanë nevojë. Por, sa do të punojmë neve, me këta njërës janë së mund, ku ata nuk e ka vëlletin, për të jetuar akoma, u është mërzitur jeta, ata nuk shpëtojnë. Ata do e ikin prapë. Pse? Sepse, universin amëson, dhja e universin amëson, vullën e fundit të çdo shërimi, e të zgjidhjet të çdo lloj situate, e ka vetë personi. Sepse është provimi ti, edhe ka pa dhe rase, që njërësit nuk e ka marrë provim, ne universin e ka thënë, nuk kini që i beni me, ju dhe ty në tuaj e bet, kamat ja qiruat, energjit ja lidhët, tani e ka i situatën të arë, nuk e kini juve. Prandaj nuk kini përgjërsi. Prandaj njështë da kemë prasushin, kjo se njëri ka vëndet, shdo situatë e zgjithë. Asin së mundin nuk ka të pashushme. E tjetë e rënë sa të dojë. Bile, ka shumë mundësi edhe kanëse në stadën e fundit, në kjo se do trajtojtë ashtu si të duhet me ushime, sigurisht dieta shumë ekstreme, duhet një dietë ekstreme. Që unë kam zbatuar për veten time 60 ditë. Jashtë zakonisht ekstreme. Edhe bime mjekësore. Kuptohet, ama vullneti me gjitha. Vendimi i albitit të lirë, e kjerë vullnet. Faleminderit që patëm derën që kemi mysafir. Faleminderit ju që në radio televizionin Alpo, në emisionin e miqve. Shpresoj se edhe teleshikuesit tanë janë datë të kënaqur, më qenë se pak gjatë emisioni, por shpresoj se ja kanë vlejtë të na shikojnë. Teleshikues të ndëruar, kjo ishte e tëra për emisionin e sotëm Oda e Miqve. Faleminderit që na ndoqëm. Miru pafshim deri në emisionin e arshëm. Natë në mirë.